Një tjetër javë së bashku në këtë ditë të hënë, natyrisht duke filluar nga ora 7 deri në orën 8:45 minuta këtu me Dita Jonë në A2 CNN. Mirëmëngjes nga unë Orona Minde. Mirëmëngjes nga unë Blendi Sale, drejt për drejt nga Basender në kryeqytet Zonë Zotrinj, edhe për sot në ditët në vazhdim të javë të re. Do të jemi këtu në shoqërinë tuaj duke nisur me këto tituj që janë të kryesorët për ditën e sotme. Për shkallëzimin e aksionit të opozitar ka vazhduar duke nisur me bllokime në akset kryesore kombëtare dhe ka kulmuar me protestën e opozitës ditën e shtunë. Do të përpiqemi të kuptojmë se cili do të jetë veprimi i radhës i Partisë Demokratike dhe aleatëve të saj me Ervin Saliani pas pak këtu në studio me ne. Sot në rubrikën hashtag me Geron Taçi do të flasim për internetin si fragmentarizim social dhe në luftën e shteteve për krijimin e rrjeteve të tyre të komunikimit. Një shembull i tillë është Rusia, e cila po kërkon të ndërtojë internetin e saj për të arritur të zotrojë botën, e cila deri tani duket sikur është nën kontrollin amerikan. Me producentën tonë të politikës këtu në A2 CNN, Merita Haklaj, do të bisedojmë mbi sa pritet të ndodhë në politikën shqiptare në javën që po nis. Do të diskutojmë me Meritën mbi zhvillimet e pritshme gjatë kësaj jave pas protestës opozitës dhe shpalljen e emrave të kandidatëve të majorancës, që do të garojnë pra për drejtuar 61 bashkitë në vend dhe të tjera lajme që vijnë nga politika nga ditët që lan pas. Natyrisht për shkak edhe të ngjarjeve të kësaj fundjave kemi qenë të zhytur në politikë, në diskutimet, mendimet tona, e gjithashtu kjo reflekton edhe interesin tuaj mbas protestës së opozitës ditën e shtunë që zgjati deri të dielën herët në mëngjes, po themin ato orë të para. Ndaj edhe pyetjen për ditën e sotme e kemi lidhur pikërisht me këtë. Po kërkojmë opinionin tuaj në lidhje me protestën e opozitës 11 majit. Si do ta komentonit ju atë? Për të shprehur opinionin tuaj mund ta shkruani në faqen tonë në Facebook, pra të A2 CNN, gjeni atje edhe pyetjen dhe mund të lëshoni opinionet tuaj, do t'i lexojmë ato gjatë emisionit tonë, që duhet thënë deri tani kanë qenë si pro dhe kundër. Pra kemi një teleshikues i cili e shprehapur mendimin e tij, qoftë nga të dyja krahët dhe e argumenton natyrisht edhe opinionin që ndan me ne. Por do i lexojmë Olon disa prej komenteve të njerëzve, sigurisht që ka qenë një ngjarje e rëndësishme ajo, e cila ka bërë pastaj që të ketë pasur edhe reagime, qoftë nga ana e kryeministrit apo nga ana e kryetarit të opozitës, por kam përshtypjen se për gjitha këto zhvillime do të na ndihmojnë tani edhe Erion Dushi, i cili ndodhet në redaksionin e lajmeve. Erion, mirëmëngjes. Mirëmëngjes të dyve. Mirëmëngjes Erion. Erion ka qenë punë gjatë gjithë ditës djeshme dhe më lejo nëse mund të themi për të dy fjalë për kolegët si Erioni dje, po edhe ata par dje, shumë që e kanë ndjekur protestën e opozitës nga të gjitha këndet dhe e kanë transmetuar në një maraton, duhet të thënë. Ka dashur edhe fuqi fizike mbi të gjitha. Ashtu është edhe bën shumë mirë që e përmend, pra Erioni ka qenë dje në studion e lajmeve dhe kemë bërë punë shumë të mirë natyrisht, por na paruar edhe kolegët e ditës së shtunë, ka qenë Denisa Pasholli në studio, por edhe gazetarët e terrenit me Lora Gjymin, ka qenë një maraton e gjatë të përgatitur më së miri. Jul Kasapi, thash Elonën, po dhe Klementina Cenkollari dhe paruar natyrisht operatorët, sepse në 7 orë protestë bashkë kamerën mbi supet lëvizësh nga një ricep tjetër i Tiranës nuk ka qenë. Por do të thënë që mbulimi që A2 CNN ka ofruar ka qenë i parritshëm në këtë aspekt, duhet që ti komplimentoj gjithë kolegët. Bravo i Vërtet. Mirë atëherë. E njëjta gjë pritet të ndodhë edhe sot gjithsesi. Ashtu është, po, sepse kemi një forcë të madhe pune që edhe sot do bëjë atë që ka bërë më së miri gjatë gjithë këtyre kohëve dhe ka mbuluar në mënyrë perfekte çdo protestë të opozitës. Ne nuk e kishim planifikuar këtë, por le të shërbej si një mesazh edhe për teleshikuesit që na ndjekin tani, që ta dinë se nëse duan që ta ndjekin zhvillimin, qoftë protestës apo të tjera në mënyrën më të plotë mundshme dhe profesionale, mbani pikërisht këtu në A2 CNN. Ose të na ndjekin edhe në kanalin tonë YouTube, pra aty ku ndiqet gjithçka live dhe nuk shpëton asgjë nga syri i kamerës dhe i gazetarëve tanë. Mirë atëherë, Erion, linja për ty për të na dhënë informacionet e para të ditës që lan pas. Faleminderit. Kryeministri Edi Rama e konsideroi protestën e opozitës një manifestim dhune që nuk do të arrijë qëllimin për të rrëzuar qeverinë. Rama ngriti lart efektivet e policisë, por e quajti të tepruar goditje me shkopinj gome mbi sekretarin organizativ të Partisë Demokratike Said Dollapi, duke dashur t'i kujtojë rivalit të tij se nuk është koha e duhur dhe gjithmonë mund të tërhiqet nga rruga që ka zgjedhur. Rama tha se është i gatshëm të dialogojë, por pa që nevoja të lër postin që ja ka besuar populli me votë. Dhe pas një diskutim ne marrim përsipër që t'i kthejmë në nisma ligjore dhe t'i kthejmë në veprim të gjitha ato shqetësime që ata si popull kanë për të përmirësuar jetën e vendit.
Opozita do të vazhdoj protestat kundër Edi Ramës, kryeministër, pavarësisht mesazheve për ndëshkim nga ligji. Lulzim Basha i kërkoi Ramës të mos i kalojë caqet dhe akuzoi se qëndronte pas dhunës së policisë ndaj eksponentëve të Partisë Demokratike. Kjo nuk është lufta ime për të mposhtur Ramën, tha ai, se atë e ka mundur tani lodhja, oligarkia, hajnia dhe arroganca. Kjo është një betejë për të kthyer normalitetin dhe shpresën në vend. Mos i kalo caqet. Mos bëjt fortin pas autoblindave dhe pas gazit lotësjellës. Harroje se do të marrësh e do të mbash pushtet me dhunë. Në rastin më të mirë do të lutesh të kesh fatin e Nikola Gruevskit. Sekretari organizativ i Partisë Demokratike Said Dollapi është lënë i lirë nga policia e Tiranës, ndërsa vion të trajtohet nga mjekët e spitalit të traumës. Dollapi mbeti i plagosur në disa pjesë të trupit pasi u godit nga efektivët e policisë gjatë protestës kombëtare të 11 majit, organizuar nga opozita e bashkuar në momentin kur uniformat blu po i kërkonin që të hiqte maskën e kundërgazit. Pas protestës së dhunshme të opozitës ka ardhur edhe reagimi i delegacionit të Bashkimit Evropian në Tiranë, ku përmes një deklarate zyrtare, ndërsa ka dënuar dhunën, nuk ka bërë apel protestuesve si dhe udhëheqësve të partive opozitare që të tregohen më të përmbajtur në protestat e ardhshme. Protesta paqësore është një vlerë thelbësore një demokracie moderne evropiane. Dhuna nuk duhet të tolerohet në asnjë rrethan. Duke pasur parasysh protestat e shpallura për në ditët e ardhshme në Tiranë, delegacioni i Bashkimit Evropian u bën thirrje protestuesve dhe udhëheqësve të tyre politik të tregojnë përgjegjshmëri dhe përmbajtje. Duke nisur nga kjo e njëjte, seancat e parlamentit do të përkthehen edhe në gjuhën e shenjave. Janë 39.000 personat që nuk dëgjojnë në Shqipëri, të cilëve do të duhet të votojnë muajin e ardhshëm. Florian Robja, kryetari i shoqatës së njerëzve që nuk dëgjojnë, tha se kur një person që nuk dëgjon shkon për të votuar, ai nuk e di për kë dhe çfarë voton. Ky është një hap i parë që ky komunitet ta kuptojë çfarë qeveria që mund të ketë votuar vendos për të. Ai plotësojnë kërkesat që mund t'i ketë parashtruar apo si ndryshojnë shërbimet ndërmjet legjislacionit. Kjo është një derë për ne që të jemi të pavarur, shtoi ai. Kaq për këtë hapësirë të parë informative. Bashkë ritakojmë pas 30 minutash. Shumë faleminderit Erion për gjithë informacionin. Ishte Erion Dushi, zonja Sotrin, në redaksionin e lajmeve, prapë me këtë flesh të parë informativ. Siç mund ta keni vënë re nëse keni parë jashtëdritarëve sot në mëngjes, është ende errët për jashtë ajo, po do të them. Është errësirë, bie shi, është relativisht freskët. Bëj listën. Me sa duket, me sa kuptoj, do të jetë kështu gjithë dita, kështu që është një ditë shumë, nuk ngrihesh me shumë entuziazëm kur shikon këtë kohë të tillë, po të shikojmë nëse Tanja do të na ngrej paksa humorin, nuk e di si do të vazhdojmë më tej dita e sotme. Jo, në fakt, dashur shikues, kishte edhe parashikime moti për ditën e sotme. Domethënë shiu do vazhdoj, Tanja? Fatkeqësisht, sot gjatë gjithë ditës situata paraqitet pak a shumë e njëjtë. Do jemi me shumë fat nëse do ketë ndalime të rreshje për 30 minuta apo një orë, por që sot gjatë gjithë ditës. Megjithatë, mirëmëngjes të nderuar shikues të A2CNN, le të njihemi në detaje dhe jo shkurtimisht në detaje në lidhje me kushtet e motit për ditën e sotme. Harta është krejtësisht e qartë, sot gjatë gjithë ditës do të dominojnë vranësirat dhe shirat, që do të jenë kryesisht mesatar dhe shpesh do të ketë shira intensiv. Gjatë orëve të para të ditës shirat më intensiv kanë qenë në zonat veriore dhe në perëndim, gradualisht gjatë orëve të mesditës intensiteti shirat mbeten prezente në të gjithë territorin me intensitet mesatar, ndërsa rreshtet bën me intensitet të lartë. Kjo mbeten në pjesat veriore dhe në zonat lindore, rrezikohen nga përmbytjet pjesa më e madhe e qyteteve të zonave urbane në ulëtërësirën perëndimore. Do të theksoja, do të citoja Shkodër-Lezhën, Fushkrujën, Tiranën, Durrësin, më pas që nga Lushnja Fierit dhe deri poshtë në Gjirën e Vlorës, të gjitha këto zona janë të rrezikuara nga përmbytje lokale, që do thotë jo i gjithë qyteti, zonat caktuara të cilat janë më vulnerabël, karshi bllokimit të kanalizimeve apo urbanizimi dhe betonizimi ka qenë i tepërt. Kjo situatë na shoqëron deri sonte në mesnatë. Pra presim vetëm vonë orë të mbrëmjes, pra diku nga ora 9:10 të ketë një përmirësim të situatës, që do thotë të ketë ndalim të rreshjeve në zonat caktuara, por dhe kryesisht në zonat jugperëndimore, por mbeten prezente edhe gjatë ditës së martë, edhe gjatë ditës së mërkurë presim një largim të rreshjeve vetëm ndoshta pas të enjtes dhe fundjava sjell mod kryesisht të kthjellët.
por temperaturat sot, nesër, deri të premte mbeten pak a shumë pa ndryshime. Ka patur rënje vetëm në mesditën e dieshme, një rënje e ndjeshme, kjo nga 26 gradë, pra 25.8 gradë që u shënua gjatë së shtunës, që ishin një ditë thuajse tropikale, diela që solli dhe vranësira dhe shqip qinor të para, solli një rënje me 4 gradë, ndërsa sot nuk është se ka shumë ndryshime të mëdha, 21 maksimumi në rang territori, minimumi është diku ke 6 gradë Celsius, pak a shumë këto vlera do të mbetin me luhatje shumë të lehta nga dita në ditë deri ditën e njëjtë. Ky është informacioni në lidhje me kushtet e modit. Me gjatë detaje dhe rifreskim të informacionit do të kemi herë pas here këtu në A2-sjen. Faleminderit Tanja, mirë, sa duket deri në thuajse në fundjavë do të vuajmë edhe pak. Faleminderit. Mirë. Është të mëshme. Por është ajo që është, s'kemi që dhe kur ka shi shumë, gjithmonë mendja të shkon si do të jetë trafiku, si do të jetë në rrugët e kryeqytetit paktën, ëh? Edhe një vështrim është ora 7:10 minuta. E shohim një moment tani hartën e kryeqytetit zonë Zotrin për të parë se si është situata në trafik. Shihet përgjithsisht në të gjelbërt të qytetit, shikojmë ardhja nga kombinati, mund të ketë pak vështirësi dhe ndalesa për ju në rrugën e Kavajës atje, sigurisht është diçka e përditshme, por është ende herët. Mund të shikojmë pak vonesa në rrugën e Kavajës, pra tek zona e ish parkut të autobusëve. Rruga të Dorkeko ndërkohë e Unazës së Re paraqitet relativisht mirë në këtë moment, shikojmë se ka pak vështirësi në fund të saj kur vini tek rrethodrimi i Shqiponjës, ndërkohë edhe hyrja në Tiranë ashtu në të kuqe gjithashtu, pra ka vështirësi në trafik në këtë moment. Rruga Dritan Hoxha shikojmë se ka pritje në semaforët në disa prej segmenteve. Kjo ndikon dhe rrugën Lord Byron drejt Spitalit Ushtarak atje, përndryshe pastaj paraqitet mirë, shikojmë ka një vonesë të vogël tek rruga tek Don Bosco, pra, por asgjë për të shënuar. Në Unazën e sipërme pak ngadalësim tek zona e stacionit trenit, në fund pra atje tek semaforët shohim që ka pak ngadalësim, edhe tek tregu industrial, sa më tutje pranë farmacisë 10, pra është ngadalësimi i përditshëm atje për shkak të largim-shkarkimit e natyrisht edhe qendra spitalore universitare Nën Tereza që do t'ju vënoj pak. Rrugët e sipërme pastaj duken okay në përgjithësi tani, pak ndalesa në semaforët, në kryqëzimet e Hoxha Tasim me Unazën dhe rruga e Dibrës, si çdo mëngjes pastaj kur takohet me rrugën e barikadave pra Nëntkaçeve, shikojmë që rruga e Dibrës ka vonesa në të dyja drejtimet atje dhe shënohet me të kuqe. Rruga e Elbasanit është okay, ka pak vonesë tek kryqëzimi pra i rrugës Elbasanit me Unazën. Shohim në të kuqe atje në semaforët dhe vonesat tek thesa e rrugës, por është ende herët, ende ka të gjelbërt në rrugët e Tiranës, kështu që trafiku në këtë moment është ende i lirshëm, por ju paralajmërojmë ndryshe nga ditë tjera, pra pak më rënduar për shkak të shiut. Edhe për kohën e keqe natyrisht. Mirë, tani është momenti të marrim të tjera informacione, jemi ende herët të shikojmë çfarë interesante ka nga sporti dhe duhet thënë Pastaj qenë viti mbar për Partizanin. Po pra. Sepse bëm vajzat bashkë këtu, erdhën dy vajza nga voleybolli i Kristin ndërkohë. Ja ku është një ish lojtar i ky është i Tiranës tani në voleyboll. Por Partizani voleyboll meshkuj, voleyboll femra, mori trofeun mbas vitesh e vitesh tëra pa fituar dhe mbas 18 vitesh. Mbrëm pastaj shpërtheu, ti mund ta shikojnë në rrugët që janë rrotull të stadiumit Selman Stërmasi, specife Dinamo, me shajt e Partizanit, sot ishin shumë të shumë bukur e pam dhe në lidhje direkte që kolegu i Kristit Erald Kodhela realizoi në edicionin lajmet orës 19 dje. Mirëmëngjes Krist. Mirëmëngjes Aulona, mirëmëngjes Blendi. Mirëmëngjes. Atëherë ç'mund të themi për këtë Partizan të djeshëm që fitoi? Partizani ka fituar derbin ndoshta më të bukur të historisë, duke qenë se është rikthyer kampion pas 26 vitesh. Të kuqt triumfuan 2-1 ndaj Tiranës, duke siguruar edhe matematikisht shpalljen kampion për këtë sezon 3 javë nga fundi i kampionatit. Heroi Partizanit në derbi ishte Eraldo Çinari, njeriu që shënoi të 2 golat e fitores dhe që vlen titullin për kryeqytetasit. Ndërkohë për Tiranën humbja është një tronditje e madhe, teksa me fitoret e kundërshtarëve bardhë dhe blut janë vetëm 2 pikë larg rënies nga kategoria. Ndërkohë me njëherë pas vërshëllimës përfundimtare të derbit, tifozët e Partizanit kanë shpërthyer në një festë të jashtëzakonshme. Të gjithë të pranishmit në shkallët e stadiumit Selman Stërmasi pushtuan fushën duke festuar së bashku me lojtarët. Në nkore dhe këngët e tyre tifozë dhe lojtar u bën bashkë duke gëzuar suksesin historik të klubit. Shohim pak tani se çfarë ka thënë edhe kapiteni i Partizanit Alban Hoxha në përfundim të ndeshjes. Përveç se 26 vite pritje, unë kam vitin e 6 tek Partizani dhe shumë herë kemi qenë shumë afër dhe ka qenë
për një arsye apo për një arsye tjetër që ne nuk kemi dalë kampion. Ishte vit shumë i bukur, mund të them, dhe kemi marrë dominimin e kampionatit ke java 8-9 besoj, edhe e kemi kryesu kampionatin, ka pas vështirësitë e veta normalisht, ka pas ulje ngritje në disa ndeshje, megjithatë e rëndësishme është që kemi gabuar shumë pak. E bukur ishte se u kurorëzua sot me derbi me Tiranën dhe për këtë më vjen shumë mirë. Ishte edhe si një Ndërkohë luftëtari fitoi me përmbysje përballë Kukësit në javën e 33 duke marrë 3 pikë shumë të rëndësishme në garën për të qëndruar në superiore. Gjirokastritët ja dolën të triumfojnë në shifra 3-2 dhe tashmë mund të marrin frymë lirisht pasi largohen në 5 pikë nga rënja. Po aq etike ishte edhe fitoria e Kastriotit përballë Flamurtarit me rezultatin 2-0. Skuadra e Bledar dhe Vollit, duke përfituar edhe nga humbja e Tiranës, afrohet në vetëm 2 pikë nga Bardhë dhe Blut, me të cilët javën e ardhshme do të ketë përballje direkte, në atë që mund të konsiderohet edhe finalja e mbijetesës. Fiton ndërkohë edhe Teuta që mundi 2-1 Skënderbeu në Korçë dhe ngjitet përkohësisht në vendin e 3 të tabelës. Këto ishin zhvillimet shkurt për këtë hapësirë të parë sportive. Do të shohim pas pak edhe të tjera informacione nga Evropa, pasi kemi edhe kampion të rinj. Shumë mirë. Do të kemi kohë deri atëherë për të marrë edhe këto informacione. Mirë. Tani është momenti, duke qenë se data është 13 maj, të shikojmë dhe të hedhim një vështrim në çfarë ka interesante pra kjo datë në histori, cilat janë faktet dhe personazhet që kanë lidhur në këtë datë, dhe më pas do të jemi së bashku për të klikuar në Mediat Online apo. Ne shikim po disa prej tyre kryesor, po ndikim pra kjo datë në histori. 1846, Shtetet e Bashkuara i shpallën luftë Meksikës, 2 muaj pasi luftimet kishin filluar. Një rast thuajse i ngjashëm do të përsëritej më 7 dhjetor 1941, kur japonezët sulmuan bazën detare amerikane në Pearl Harbor dhe vetëm pas faktit të kryer, Japonia do t'i shpallte luftë Amerikës. 1909, zhvillohet për herë të parë rrethit ciklistik italian Giro d'Italia në Milano. Ciklisti Luigi Gana del fitues. 1943, poshtuesit gjerman konfiskojnë të gjitha radiot. Zakonisht, ky ishte një nga urdhrat e parë të lëshuar nga gjermanët kur merrnin një territor. 1961, ndahet nga jeta në Beverly Hills, Gary Cooper. Cooper ka qenë një aktor amerikan që luajti në mbi 100 filma, ndër të tjerë në High Noon, filmi i tij më i njohur. 1981, Papa Gjon Paul II qellohet dhe plagoset rënd nga një turk i arratisur nga burgu, Mehmet Ali Akça, në sheshin e Shëmpjetrit në Vatikan. Motivet e vërteta për të vrarë kreun e kishës katolike romake edhe sot vazhdojnë të mbeten enigmë. Pasi u shërua nga plagët, Papa vizitoi Mehmet Akça në burg dhe i ofroi atij falje. Në vitin 2000, pas 19 vitesh burg në Itali, Akça u ekstradua në Turqi, ku kreu dënimin e mbetur nga koha e arratisjes. 1990, në Zagreb në stadiumin Maksimir në ndeshjen futbollistike ndërmjet Dinamos dhe Zverna Zvezdës së Beogradit, ndodhi një përleshje e përgjakshme. 1971, lindi në Tiranë violinisti shqiptar Tedi Papavrami. Tedi, krahas karrierës së tij si violinist, ka përkthyer veprat e Ismail Kadares pas vdekjes së Yusuf Vrionit në vitin 2002 dhe luan personazhin kryesor në filmin Kronik Provinciale. 1986, lindi në Londër aktori Robert Pattinson. Ai u bë i njohur me personazhin e vampirit Edward Cullen në filmin serial Twilight. Ka qenë ditë e ngarkuar me lajme, edhe pse fundjavë zonë zotrin, ndaj do t'i kthehemi tani mediave online, shikojmë disa prej titujve kryesor atje, duke nisur me faqen e televizionit tonë në a2cnn.com. Po, jemi me faqen e a2cnn.com, ku shikohet të paktën përtej politikës, lajmi kryesor vjen nga sporti. Pra merr fund pritja Partizani kampion pas 26 vitesh. Olsi Rama, kampionati më i rëndësishëm, garën e kemi me veten. Kampion në derbi, tifozët pushtojnë fushën e Selman Stërmazit. Por gjithashtu, lidhe me këtë temë, mund të lexoni Gazmen Demi, kampionati dhe derbi janë 2 tituj. Tirana fiton kur ti iki unë. Apo kapiteni Hoxha ka deklaruar triumfi në derbi e bën më të bukur. Pra, edhe natyrisht kampion në derbi, pra tifozët e tham pak më parë, kanë pushtuar Selman Stërmazin, ka qenë një festë e vërtetë, si shikoni në këtë foto dhe gjithçka në kronikat që ka pasqyruar edhe A2CNN. Por nga sporti mund lexojmë gjithashtu Roman poshtë
kampionët mban gjallë shpresat për Champions apo Manchester City, kampioni anglis, dhe për të rikthyer pastaj edhe tek politika. Basha Ramës në rastin më të mirë do të kesh fatin e Gruevskit, ndërkohë që kryeministri Rama ka deklaruar opozita nuk kontrollon veten. Populli nuk i beson, asnjë shans të rrëzohet një qeveri legjitime. Rikthehemi sërish tek Basha, paralajmëroi Ramën, mos i kalo saqet, është kjo pra deklarata e tij në konferencën e dieshme për shtyp, dhe qellohet me armë në drejtim të një automjeti në Vlorë. Është ky një tjetër lajm që vjen nga kronika dhe gjithçka tjetër e pasqyruar me mjaft detaje në faqen e A2 CNN.com. Shumë mirë, do të shkojmë të ri, do të shkojmë disa prej titujve kryesor tek Panorama, tani në mëngjes Enzo Trin, dhe ata janë. Meta në takim me homologun bullgar, të bindur për të ardhmen premtuese të marrëdhënieve mes dy vendeve tanë, pra është presidenti Ilir Meta, i cili ka qenë i pranishëm në Shkup në betimet e presidentit Stevo Pendarovski atje dhe ka takuar pastaj edhe homologun e tij bullgar. Kryeministri i vdekur në pritje të kalljes, Kejdi Mehmetaj, Rama sot në Veritas i tregoi shqiptarëve fytyrën e vërtet. Është ish deputetja e LSI-s Kejdi Mehmetaj, pra, që ka reaguar pas konferencës për shtyp të kryeministrit Rama ditën e dieshme. Kush u përjashtua? Surprizat në listat e Partisë Socialiste, emrat e rinj për bashkit, tatimor, aktor e gardist, pra janë disa prej profesioneve që këta personazhe mbanin deri dje. Protesta opozitës, rrjeti studentëve demokratë evropian, dëshmitar të dhunës së policisë ndaj qytetarëve dhe Sahit Dollapit. Borshar të kesh turp, reagon Velia, njoll për të gjitha partitë politike që përdorin dhunën. Pra bëhet fjalë lidhur me një mesazh të shkruar në shkallën e pallatit ku jeton dhe ambasadori i OSBE-s Robert Borshar. Gjithashtu lexojmë Basha, largimi i Ramës është i panegociueshëm, mision kombëtar për të mos lejuar zgjedhjet fallse, dhe në fund rrëfimi i ish presidentit, darka e fshet Berisha Nano tek ura e peshkatarit, pra bëhet fjalë për rrëfimet e ish presidentit Bamir Topi në një botim të ri që ai ka publikuar dhe promovuar gjatë fundjavës. Mirë, eci më tej për të parë një tjetër media online në këtë mëngjes, jemi tek Gazeta Shqiptare dhe tek titujt kryesor të saj. Lista e plot zgjedhjet e 30 qershorit, Partia Socialiste zbardh emrat e kandidatëve. Pra, është ky lajmi në qendër të vëmendjes Gazetës Shqiptare këtë mëngjes. Sejko zbardh strategjinë për rjetin e kreditimit. Zyrtarizon dorëheqjen perfekti Elbasanit, Gledin Llatja. Mund të lexoni gjithashtu rreth 30.8% e grave nga mosha 15 deri 64 vjeç janë shtëpiake në Shqipëri. Atentati në shëtitorin e Lungomares në Vlorë, jasi u larguan nga vetngjarja 5 autorët. Dhe gjithashtu pjesë nga konferenca për shtypje e Edi Ramës dje, Metës i qaj hallin, solidarizohem në kohë protestash, është kjo pra çfarë ka deklaruar dhe kryeministri në konferencën e tij për shtyp. Dhe gjithashtu Taluan Balla prezanton 6 nga 7 kandidatët për kryetar bashkie në qarkun e Elbasanit. Këto dhe të tjera mund t'i lexoni në faqen online të Gazetës Shqiptare këtë mëngjes. Shemi tutje edhe disa prej titujve kryesor që vijnë tani nga Java News, shumë shpejt. Speciale, nga juristët tek ushtarakët, kush janë kandidatët e Partisë Socialiste për 30 qershorin, ky është edhe titulli kryesor pra tek Java News sot në mëngjes. Tjetër atentat në Vlorë, një automjet qellohet me breshëri në autostradë. Ndërkohë, Basha Ramës, mos i kalo caqet, do të lutesh që të kesh fatin e Gruevskit, pra përsëritet deklarata e zotit Basha drejtuar kryeministrit. Goditen grupet në Sarandë dhe Vlorë, 3 në pranga për trafik droge. Ndërkohë, Rama, në 21 janar nuk u hodh asnjë kuriçk, por u vran 4 protestues. Dhe protesta, Bashkimi Evropian apel opozitës. Dhuna nuk mund të tolerohet në asnjë rrethan, dhe e fundit, Gencaka i del në mbrojtje ambasadorit Borshar, mjaft është mjaft, ka deklaruar pra ministri i jashtëm e detyrë Gencakaj. Mirë, eci më tej. Vazhdojmë dhe klikojmë kemi shqiptarin.com në këtë mëngjes për të parë të titullit kryesor të saj. Tjetër atentat në Vlorë, golfi bëhet shosh shënjestrën se kapin plumbat. Pra objektivi i atentatit ka qenë Romario Aliraj, 38 vjeç nga Vlora. Ai ka qenë duke udhëtuar nga Vlora në drejtim të Fierit në momentin që një makinë po lëvizte paralel dhe po e ndiqte dhe ka qelluar me breshëri. Pra ky është dhe lajmi që vjen nga kronika në shqiptaria.com në këtë mëngjes, kundër të tjera dhe nga politika mund të lexojmë incident të protesta, raporti i avokatit të popullit
popullit, apo avukati të Berishës, pra ka të bëjë me reagimin e zonjës Erinda Vallanca pra në lidhje me protestën e ditës së shtunë të opozitës, eci më tej për të parë dhe Rama mesazh Bashës, asnjë shans të rrëzosh qeverinë legjitime. Me që mendon për popullin, hajde në dialog. Lexojmë më tej si Abdoreqjen, Basha Ramës urdhrove dhunën, mos i kalo saqet, do të lutesh të kesh fatin e Gruevskit. Pra është kjo deklarata e zotit Basha në konferencën e tij për shtyp, ndërkohë që Leshaj, protesta e dhunshme nga i njëjti grup i demonstratave të 97-s. Ndalimi i dollapit mund të ishte menaxhuar ndryshe. Pra këto janë disa prej titujve kryesor ku natyrisht pjesa më të rëndësishme e zë politika dhe pasqyrimi i protestës së opozitës ditën e shtunë. Vazhdojmë më tej. Okej, do të shkojmë më tej tani, shikojmë disa prej titujve të tjerë, zënë zotrin jemi tek exit.al. Edi Rama në Facebookin për çmues të historisë është njëra prej shkrimeve këtu nga Desada Metaj. Po lexojmë Rama Basha reagimet pas protestës, gjithashtu një titull, dyshimi vret më shumë ëndra se çdo dështim. Një tjetër pra nga Dritan Shano tek exit.al. Gjithashtu deputeti gjerman Vader Full pa ndëshkuar ata që blen votat, CDU nuk voton pro hapjes së negociatave. Renzi i penduar për emërimin e Mogherinit është një tjetër titull tek Exit, dhe të tjera që mund të lexoni atje, lukë dhe korrupsion në ndërtesën e Edi Ramës dhe plani Rama-Vučić për ndarjen e Kosovës, të gjitha detajet. Këto janë disa prej titujve tek Exit.al, ne shkojmë tutje në një tjetër media. Po, ecim më tej dhe klikojmë në një tjetër media online, tani jemi tek reporter.al dhe faqen e saj kryesore. Bomba Molotov në protestën e opozitës, një shenjë për shkallëzimi, mbështetësit e opozitës hodhën një numër bombash Molotov kundër ndërtesës së kryeministrisë, ndërsa të paktën 2 prej tyre ra në gardin policor. Policia raporton për 6 oficerë të lënduar. Por mund të lexoni gjithashtu nga vendi, skeda e pasurisë së deklaruar Arben Pasho, drejtuesi i prokurorisë së Gjirokastër. Arrestohen 11 persona për trafik kanabisi drejt Greqisë dhe gjykata liron ish deputetin Klevis Balliu, pra ky është lajmi i kohëve më parë, dhe 3 protestuesit të arrestuar. Dhe ndërkohë nga rajoni mund të lexoni gjithashtu shfaqjen tendosin aleancën e Maqedonisë së Veriut me Turqinë dhe liderit e Bashkimit Evropian mbajnë zgjerimin jashtë agjendës në Sibiu. Pra këto dhe të tjera janë në faqen kryesore online të reporter.al këtë mëngjes. Vazhdojmë më tej. Tani do shkojmë tek Monitor, zonja zotrin për të parë disa prej titujve ekonomik që ofron kjo media. Shohim të parin, 2018-19 bie me 11.000 numri nxënësve dhe studentëve të regjistruar në arsim. Kjo tjetër nga lajmet shqetësuese demografike. Shqipëria me 346 doktorant të papunë, pra bëhet fjalë për ata me diplomat të nivelit të lartë, por pa një vend pune. Interneti, anketa, 59% e shqiptarëve përdorin Facebookun dhe Instagramin, pra që tregon një penetrim të thellë të këtyre dy rrjeteve sociale në përdorim në shoqërinë tonë. Tatimet denonconi korrupsionin e tatimorëve, ju ruajmë anonimatin. Është drejtoria e përgjithshme e tatimeve që bën thirrje që bizneset të denoncojnë çdo rast të përfshirjes së punonjësve të kësaj drejtorie pra në sjellje korruptive. Një tjetër titull tek Monitor është bonus malus. Sa do të paguajmë për sigurimin e makinës nga data 1 prill e vitit 2020. Këto janë disa prej titujve ekonomik tek Monitor në këto momente. Mirë, ecim më tej. Shikojmë tani, do të shkojmë në Kosovë, në fakt në faqen kryesore të koha.net në këtë mëngjes. Qendra e Prishtinës e mbyll të dielën me mungesë të ujit, pra është ky një lajm që vjen nga koha.net. Mund të lexoni gjithashtu statistikat prapa sezonit të paruajshëm të Premier Ligës. Shitësit ilegal në shesh nuk respektojnë vendimet e komunës së Prishtinës. Ministrat e jashtëm të Bashkimit Evropian mblidhen nesër, flasin edhe për samitin e mbajtur në Tiranë. Banorët e Sojevës në Ferizaj friksohen nga rjeti i vjetër elektrik. Gara e dështuar e diturisë, është ky një vëzhgim që vjen në koha.net, mund të lexoni gjithashtu. Rama nuk do që mes Shqipërisë, Kosovës, Malit të Zi, Maqedonisë e Serbisë të ketë kufi. Ka 6 vjet që në Erenik nxirret zhavor pa autorizim, Ministria e Mjedisit kërcënon me padi dhe me 116 vëzhgues, DNV-ja thotë se është gati për procesin zgjedhor në veri. Këto janë mjaft, le të themi, lajme që duhen klikuar për të kuptuar më mirë se çfarë ndodh në Kosovë. Mirë, shkojmë edhe tek CNN.com, për një moment atje ndalim tek faqja kryesore pra e gigantit të lajmeve. Zotrin, shohim se janë 4 anije të cilat janë sabotuar pranë ujrave në Emiratet e Bashkuara Arabe. Ky është edhe titulli kryesor, pra Arabia Saudite thotë se
anijet e saj me naftë janë dëmtuar në mënyrë të rëndë. Pra. Gjithashtu shikojmë se si Shtetet e Bashkuara të Amerikës do të ndjejnë dhimbjen e tarifave të reja që Kina do të vendosi, thot njëri ndër ndihmësat e zotit Trump, e gjithashtu shikojmë një ngjarje të jashtëzakonshme e cila pasqyrohet në krahun e të djathtë lart të faqes, është një avion i cili arrin që të ulet pa patur rrotën e parë, atë pra që do të ishte nën hundën e avionit, por arrin që të ulet pra vetëm me dy rrota që ndodhen nën barkun e avionit, një nga këto manovra të jashtëzakonshme që ka bërë që askush në bord të mos humbasi jetën në një aventurë, po themi, një herë në jetë. Shumë mirë, kaq nga CNN, mund të klikoni për më shumë në faqen e CNN.com, pra, dhe të mediave të tjera që sapo lexuam për ju, kemi arritur tani drejt imazheve që kanë shënuar këtë fundjavë. Janë pikërisht fotot të cilat do t'i tregojnë shumë, dhe më pas do të jemi në rubrikën e ditës së hënë, tek hashtag do të kemi gerontaqin për të trajtuar një temë interesante. Do ta lëmë atë të na e prezantojë dhe për ata që janë të apasionuar i ftojmë mbas pak, po më parë le të ndjekim fotot e një dite. Koha për teknologji tani në Dita Jonë, zonja e zotrin, Geron Taçi shtu në studio me ne, mirëmëngjes Geri. Mirëmëngjes. Flasim pak për internetin, sot kam përshtypjen mes të tjera. Na trego pak. Interneti po pëson fragmentarizimin e radhës, kështu që besoj se ose shpresoj që mos ndodhi, por gjithsesi ka filluar një lëvizje, domethënë para pak ditësh Putin firmosi një ligj I cili praktikisht në mënyrë indirekte çon Rusinë në një internet tjetër privat vetin dhe shkëputjen nga rrjeti qendror global. Kemi një kronikë për të hapur. Po. Ndjekim kronikën për të kuptuar pak sa më mirë dhe pastaj diskutojmë këtu në studio. Rusia do të shkëputet nga interneti. Asgjë nuk do të dalë dhe as do të hyjë më nga interneti në këtë vend. Rusia bëri të qartë se nuk do të marrë më pjesë në internetin global të decentralizuar siç është sot. Vladimir Putin firmos ligjin rus për internetin që do të shkëpusë Rusinë nga webi. Rusia kërkon jo vetëm të filtrojë informacionin që qarkullon, por do të ketë edhe sistemin e vet të adresave. Një nivel kontrolli ky që as Kina nuk e ka aplikuar. Ky do të jetë një nga hapat më domethënës për fragmentarizimin e internetit në të ardhmen, sepse nëse funksionon, edhe shtetet e tjera do të ndërtojnë sistemin e tyre DNS. Interesante. E para punës kemi nevojë për pak shpjegim tani, sepse interneti ekziston, nëse ata ndërtojnë një internet, do ndërtojnë një internet të ri, një rrjet të ndarë, se ti thua fragmentarizim. Pra këta dy rrjete, ai ekzistuesi që kemi tani që e përdorim, dhe ky I riu I Rusisë do të jenë dy paralele që nuk preken?
Në fakt, po, do jenë paralele, por duhet të shpjegojmë përpara se si funksionon interneti dhe çfarë është DNS-ja. Okej. Na kthej edhe një herë në vitet 70. Okej, vazhdojmë. Okej, jo, DNS-ja në pak fjalë është si një libër telefoni adresash. Që do të thotë që njerëzit e kanë vështirë të mbajnë numrat e telefonit dhe prandaj ju ata çohet numri dhe ka një libër për këtë gjë. Siç kishin në kohët e vjetra kur kishim numrin e telefonit që do t'i binim. Atëherë ky libër adresash në internet quhet DNS. Pra të gjithë kompjuterat i referojnë këtij libri adresash për të kuptuar se ku duhet të shkojnë, cilin numër duhet të përdorin për të vajtur kjo adresa. Ku të ke vënë emrin? Nëse unë shtyp a2cnn.com, kjo përkthehet në fakt përkthehet në një numër. Po është pak a shumë si lista e kontakteve që kanë sigurisht, pra që mbas çdo emri është në fakt një numër që ti se mban mend se cili është. Pikërisht. Dhe ky lloj sistemi quhet DNS, Domain Name System. Atëherë është rënë dakord globalisht që kompania ICANN dhe është një kompani globale independente e cila menaxhon këto domene. Dhe këto domene i menaxhon nëpërmjet 13 kompjuterave qendror. Këto kompjutera qendror mbajnë gjithë informacionin që ekziston në internet vetëm për adresat. Dhe në qoftë se kompjuteri juaj tenton të shkojë në Google apo në A2CNN, duhet të pyesi në fillim kompjuterin e kompanisë që ofron internetin në re, e diti si shkohet këtu, ai pyet një kompjuter tjetër më lart deri në fund fare, kompjuteri që e di thotë janë këta çunat këtu edhe shko atje. Tani, Rusia do të ndërtojë libër adresash të saj, le ta shprehim shumë. Le të themi që Rusia është në hapat për ndërtuar librin e saj të adresave. Arsyeja pse do që ta bëj këtë është sepse nuk do që informacione të qarkullojë në Shtetin Amerikan apo në shtetet e tjera europiane, po të qarkullojë brenda Rusisë. Dhe kushtet që ta realizojë këtë janë pak a shumë dy, të gjitha të dhënat e përdorusëve rus duhet jenë brenda territorit rus dhe të gjitha shkëmbimet dhe transaksionet në internet duhet të ndodhin brenda Rusisë. Një izolim, sepse ne dimë shumë mirë se si funksionon bota virtuale apo jo. Edhe pse jemi këtu, mund të komunikojmë me dikë tjetër që është shumë larg nesh, marrim informacion, po kjo do të thotë që Rusia po vetë izolohet në këtë mënyrë? Në fakt Rusia ka që në 2014 që i ka lançuar këto teste për të shkëputur veten nga interneti dhe për të qenë independente edhe në kohrat kur mund të ketë cyber attacks, pra luftë kundër Rusisë nëpërmjet internetit, dhe ky do jetë testi i parë. Ato kanë testuar të ndërtojnë një sistem satelitës, të cilit e quajtën Sfera, ku do lëshojnë satelit në rreth botës, të cilët do të mundsojnë qarkullimin e informacionit, por në mënyrë independente. Sepse aktualisht rrjeti kalon me kabull në det. Dhe një nga frikrat që po lexoja disa artikuj dje në darkë për të bërë gati për sot ishte që gjithmonë amerikanët ngrejnë stresin e madh rreth mirë këta që do shkëputen, po do na sulmojnë edhe rrjetin që kemi poshtë detit me anije luftarake. Domethënë kishte çdo lloj skenari për këtë gjë. Si do ta ndryshonte kjo përdorimin e internetit, po them për një përdorues të zakonshëm? Për një përdorues të zakonshëm, luaj muzikë në internet. Shiko, rusët janë një pjesë e mirë e internetit. Domethënë ka shumë përdorues rus. Një pjesë e madhe e informacionit do zhdukej. Për shembull, minimumi nuk do gjejnë më për 3 falas. Mirë, okay. Këtë po thua që do të kishte bllokim të komunikimit midis nesh që jemi në këtë anë të internetit të zakonshëm dhe faqeve ruse, po themi, apo rrjeteve? Besoj se ato do gjejnë diçka të ndërmjetme dhe unë besoj që ky projekt është shumë i kushtueshëm dhe shumë i vështirë për të realizuar. Por nëse realizohet, atëherë jo vetëm Rusia, por unë besoj që edhe shtetet tjera ta kërkojnë DNS-n e vet privat, do kërkojnë adresbukun e vet privat. Kina ka bërë një parafrim të tillë, ka bërë murin e madh të bllokimit të informacionit, pra Kina është në këto ujëra, pra ka ndërtuar internetin e vet brenda shtetit të saj, por nuk ka një sistem adresash të vetin. Domethënë nuk e ka çuar deri këtu. Dhe besoj që do shkojë drejt një fragmentarizimi. Çfarë thot kjo? Për arsyet, për sigurinë. Flasim pak për nën-tekstin e gjithë kësaj përpjekjeje për ta kontrolluar internetin, për ta kontrolluar informacionin. Argumentat janë të shumta, por besoj që Rusia e shikon si një independencë këtë ndaj Amerikës. Sepse aktualisht pikërisht, sepse nëse unë dua të shkoj në një, për shembull, unë do të çoj ty një fotografi apo do të çoj një SMS, atëherë SMS-ja ime do kaloj një herë nga serverat e Amerikës, pastaj do vi këtu në Tiranë. Dhe pikërisht është kjo ata që nuk duan. Por problemi është që nuk është çështja vetëm tek SMS-t apo emailet apo fotografitë, është edhe tek certifikatet elektronike. Pra shumë gjëra do jenë të automatizuara në tregti, shumë gjëra të janë konfidenciale, dhe ky konfidencialitet nuk do të dojë që
të shpërndaj në Amerikë kur është e Rusisë. Duket pak tingullon që kështu si luftë e ftohtë e dikushme, por luftë e ftohtë është e njëjta arsye sepse Amerika nuk po pranon Huawei të shtrëritin 5G. Pra ka, mund të themi pra ka mungesë besimi, midis vendeve. Absolutisht. Ata Amerika nuk do Kinën, madje nuk e do, jo vetëm për vete, por nuk e do as për Evropën, sepse është edhe kjo që NATO-ja gjithashtu nuk do që tjetë Huawei, pra janë ca kushte që po përpunohen tani për këtë. Nga ana tjetër Rusia thotë jo internet amerikan për ne, internet sepse nga ana tjetër edhe amerikanët kanë frikën e 2020-s që shiko se si ta shkëpusim Rusin nga interneti sepse do na ndikojnë në zgjedhje, kur i kanë ata zgjedhje 2020 duket. Në 2020. Ka të bëjë kjo Geri, ndoshta u përfol shumë edhe në zgjedhjen e Trumpit, u fol për ndikimin rus nëpërmjet zgjedhjeve etj. Kjo mund të ketë një lidhje në këtë tentativë që dhe rusët po kërkojnë pra të kenë internetin e tyre, informacionin e tyre, por që gjithsesi mund, ngelet ajo pikë pyetja, mund të kenë ndikuar në zgjedhjet amerikane. Po pra, ato nuk mund ta vërtetojnë. Edhe pse mirë, edhe në Amerikë kjo duket sepse sot gjithkush mund të ataçojë ty një adresë IP dhe të thotë ke bërë ti këtë gjë edhe pastaj ti je fajtori që ke hakuar. Do të thotë për këtë arsye trembët amerikanët apo jo, këtij kërcënimi rus nëse mund të quajmë. Po, domethënë por xha amerikanët sapo kanë filluar biles dje po lexoja që ishte një konflikt midis Zuckerberg dhe ortakut të tij që thoshin që duhet ta shpërbëjmë Facebookun sepse është bërë një vegël me një vendimarrje shumë të fuqishme dhe po ndërhyn edhe në qeveri dhe në politikë. Dhe vendimarrja në bordin e Facebookut është 60% e Zuckerberg dhe debati ishte që si një njeri vetë mund të vendosë thjesht për nevojë klikesh të ardhmën e një kombi. Diçka ka ndodhur që duket sikur doja komentin thënë për këtë, sepse po them 15-20 vjet më parë interneti ishte gjithë magjia e botës, ishte shumë premtues, diçka që do të na lidhte të gjithëve, do bënte që ekonomia të qarkullonte më shpejt dhe është për një pjesë shumë mirë gjërave që i kanë ndihmuar, Po ndërkohë po shikojmë Facebooku është i rrezikshëm, Rusia do që ta ndajë, domethënë klima po themi e këtij komunikimi në internet, nga ajo çfarë do ta çonte botën përpara, duket sikur tani është një rrezik eminent nga armiq të ndryshëm të fshehur mbrapa po themi numra. Në fakt, kjo unë besoj që kjo është edhe ajo që po thoshte Tim Berners-Lee kur u bë konferenca e webit që ne duhet ta decentralizojmë webin, por ai nuk e kishte me kuptimin që secili do krijojë webin e vet. Ndërkohë do të ishte një web qendror i decentralizuar. Mbase ky është decentralizimi i ardhmës. Që secili do ketë sistemin e vet dhe ti do bësh pjesë në një sistem alternativ, është dëshira jote apo duhet paguash apo duhet të jesh nënshtetas apo duhet të jesh pjesë e një organizate. Do www që ishte World Wide Web. Rrjeti i gjithë botës. Tani është rrjeti i Kjo bën ose 60% botës do filloi të zvoglohet atë. E çuditshme, sepse pikërisht interneti ka lindur si nevojë e njerëzve për të komunikuar në mban botës, ndërkohë tani po e shfrytëzojmë në mënyrë që të futemi tek ajo bota jonë, sepse kemi frikë se mos dikush tjetër na merr informacione. Shikojmë edhe kjo ato e dinë Neymar, nuk diskutohet. Ne flasim në rang shtetesh të vaja, me që po flisim për Rusinë në këtë rast. Ne kemi gjë. Jo, ne kemi kot. Shumë në një foto palestër, çfarë do si dua. Mirë. Geri, faleminderit për këtë bisedë të këndshme dhe shumë interesante që si përrsjell në Dita Jonë. Faleminderit. Mirë. Geron tash zonë zëntrim me teknologjinë çdo të hënë vjen këtu pranë në rubrikën hashtag. Ne tani do të shohim se çfarë ka të re e të dytë, me që ky është flashi dytë informativ që do të kemi me kolegun tonë Erion Dushi, do të tentojmë tani një lidhje me redaksinë e lajmeve ku ai na pret për të na informuar. Por gjithashtu duam të kujtojmë që dita e sotme edhe në emisionin ton për shkak të ngjarjeve politike do të jetë në shenjën e politikës, kështu që edhe pyetja që kemi hedhur në Facebook ka të bëjë pikërisht me këtë, pra cili është komenti juaj në lidhje me protestën e opozitës, ndoshta edhe për atë se si do të vazhdojë edhe ditën e sotme. Pra jeni të lutur të na shkruani dhe do të lexojmë disa prej komenteve të tuaja mbas pak. Ka shumë në fakt. Ka shumë komente, por se s'ka për të dalë kohë për të lexuar çfarë. Do të thosh, okay, lexojmë diçka përpara se të lidhemi edhe me. Atë ideja është këtu. Ne ju kemi pyetur zonë zotrin se çfarë mendoni ju për protestën e ndjeshme të opozitës. Dhe kaq e mbrojnë kaq, për shembull Zamiri thotë, e padejmë për Shqipërinë një moment shumë delikat për kombin ton, nëse shumica e shqiptarëve, siç pretendon Lulzim Basha, është për largimin e Ramës, atëherë ka mënyra më efikase për të arritur këtë objektiv pa ndesur asnjë shkrepse, jo me Molotov. Por Molotovi duket se i shërben më mirë leadershipit të PDLS-is dhe kauzës së tyre, cila do qoftë ajo. Ky është një mendim kritik.
Ka pastaj destabilizimi kot i vendit, tot Ermali, edhe shkëlqimi është kritik, vazhdon loja PS-PD-LSI, thotë Tomi, i cili mendon se janë të gjithë bashkë në një, e thotë sa më pak njerëzit e besojnë lojën, aq më e ashpër bëhet loja. Duhet kuptuar shumë, varet dhe si shikon pastaj edhe një se cili shpreh mendimin e tij. Mirë, është momenti tani për të lidhur në fleshën e dytë informativ me Erionin në studion e lajmeve. Erion, tush linja për ty. Faleminderit. Opozita do të vazhdoj protestat kundër Edi Ramës. Kryeministër, pavarësisht mesazheve për ndëshkim nga ligji, Lulzim Basha i kërkoi Ramës që të mos i kalojë caqet dhe akuzoi se qëndronte pas dhunës së policisë ndaj eksponentëve të Partisë Demokratike. Kjo nuk është lufta ime për të mposhtur Ramën, thaj, sepse atë e ka mundur tani lodhja, oligarkia, hajnia dhe arroganca. Kjo është një betejë për të kthyer normalitetin dhe shpresën në vend. Mos i kalo caqet. Mos bëj të fortin pas autoblindave dhe pas gazit lotësjellës. Harroje se do të marrësh e do të mbash pushtet me dhunë. Në rastin më të mirë do të lutesh të kesh fatin e Nikola Gruevskit. Nga ana tjetër, kryeministri Edi Rama e konsideroi protestën e opozitës një manifestim dhune që nuk do të arrijë qëllimin për të rrëzuar qeverinë. Duke dashur t'i kujtojë rivalit të tij se është ende kohë për të tërhequr nga rruga që kanë zgjedhur, Rama tha se është i gatshëm të dialogojë, por pa që nevoja të lërë postin që e ka besuar populli me votë, ndërsa paralajmërimeve për bllokim të procesit zgjedhor, kryeministri ju përgjigj. Ditën e zgjedhjeve do të jeni informuar plotësisht se çfarë të ndodh nëse prek procesin zgjedhor. E ka kodi penal i Kurrisë Shqipërisë. Sekretari organizativ i Partisë Demokratike Said Dollapi është lënë i lirë nga policia e Tiranës, ndërsa avion të trajtohet nga mjekët në spitalin e traumës. Dollapi mbeti i plagosur në disa pjesë të trupit pasi u godit nga efektiv të policisë gjatë protestës kombëtare të 11 majit, organizuar nga opozita e bashkuar në momentin kur uniformat blu po i kërkonin që të hiqte maskën e kundërgazit. Pas protestës së dhunshme të opozitës, ka ardhur edhe reagimi i delegacionit të Bashkimit Evropian në Tiranë, ku përmes një deklarate zyrtare, ndërsa ka dënuar dhunën, nuk ka bërë apel protestuesve si dhe udhëheqësve të partive opozitare që të tregohen më të përmbajtur në protestat e ardhshme. Protesta paqësore është një vlerë thelbësore e një demokracie moderne evropiane, thuhet në deklaratë. Dhuna nuk mund të tolerohet në asnjë rretham. Duke pasur parasysh protestat e shpallura për në ditët e ardhshme në Tiranë, delegacioni i Bashkimit Evropian u bën thirrje protestuesve dhe udhëheqësve të tyre politik të tregojnë përgjegjshmëri dhe përmbajtje. Duke nisur nga kjo e njëjte, seancat e parlamentit do të përkthehen edhe në gjuhën e shenjave. Janë 39.000 personat që nuk dëgjojnë në Shqipëri, të cilëve do të duhet të votojnë muajin e ardhshëm. Florian Robia, kryetari i shoqatës së njerëzve që nuk dëgjojnë, tha se kur një person që nuk dëgjon shkon për të votuar, ai nuk e di për kë dhe çfarë voton. Ky është një hap i parë që ky komunitet të kuptojë çfarë qeveria që mund të ketë votuar vendos për të. Ai plotësojnë kërkesat që mund t'i ketë parashtruar apo si ndryshojnë shërbimet nëpërmjet legjislacionit. Kjo është një derë për ne që të jemi më të pavarur, tha ai. Ishte gjithçka mbi informacionin. Faleminderit për vëmendje dhe mirupafshim. Faleminderit Erion. Mirë, edhe një tjetër vështrim tani për se takon motit edhe në Europë ose edhe në Ballkan, për të parë se si është, nëse kjo situatë me shi vazhdon të jetë e ndjeshme edhe atje. Kemi Tanjën, e cila si përherë na informon. Atëherë Tanja. Nuk ka shumë për të për kontinentin evropian. Vorbulla ciklonare është pozicionuar vetëm mbi Adriatik dhe në Ballkan. Situata ashtu siç është në territorin shqiptar është në pjesën më të madhe të Italisë, por edhe të Ballkanit, ka patur stuhi të fuqishme breshëri në aeroportin e Milanos, po ashtu pjesa më e madhe e Ballkanit ka patur her pas here rrebeshje të fuqishme shiu, por edhe stuhi breshëri dhe erë të fortë, kryesisht në Adriatik, ndërkohë edhe në detin jon kemi patur në kanalin e Otrantos stuhiere. Kjo situatë vijon gjatë ditës së sotme në këtë pjesë të kontinentit evropian, ndërkohë temperatura, siç e tham, ashtu sigurisht edhe në Shqipëri, por edhe në mesdheun qendror dhe në Ballkan nuk është do pësojnë ndryshime shumë të mëdha, kanë pësuar një rënje të ndjeshme gjatë ditës së diel dhe vijojnë në pak a shumë këto vlera edhe për 2-3 ditë në vijim. Është e dukshme që ka patur një rënje të ndjeshme të temperaturave në Europën qendrore dhe shumë pranë zonës së Alpeve, ndërsa
kemi një rritje të ndjeshme të temperaturave në zonat perëndimore të Europës, kryesisht në jug perëndim, në Gadishullin Iberik, ku presim temperatura. Në fundjavë janë shënuar 34 gradë Celsius, sot, por edhe nesër presim temperatura mbi 35 gradë Celsius, kjo jo vetëm në ekstremin jugor, por në pjesën më të madhe të Gadishullit Iberik, thuajse gjithë Portugalia dhe pjesa më e madhe e Spanjës do të ketë temperatura mbi 30 gradë, pra deri në qendër më saktë në Madrid, gjithë pjesa tjetër nga Madridi dhe poshtë zonat jugore janë mbi 30 gradë, 36 apo 37 gradë në ekstremin jugor të Spanjës. Pjesa tjetër e Europës, përveç tham qendrës dhe ekstremit verior ku temperaturat janë shumë të ulta se sa vlera tipike të muajit maj, pjesa tjetër e Europës është në vlera thuajse normale, them thuajse normale sepse edhe në territorin shqiptar temperaturat maksimale 20-21 gradë janë lehtësisht më të ulta se sa vlerat tipike të muajit maj në klimën shqiptare. Shkurtimisht për territorin shqiptar, vijon gjatë ditës sot me gjithë Shqipëria me vranësira dhe me rreshje me intensitet mesatar dhe her pas here intensiv. Po bëm një rifreskim të motit pasi pritet një përmirësim ose më saktë një paksim i dukshëm i rreshjeve, kjo në zonat e ultërësirës perëndimore për pjesën e parë të ditës së sotme, megjithatë vijon të jetë në kushte të shirave mesatar dhe shpesh herë intensive gjithë zona lindore e territorit shqiptar. Kjo situatë na shoqëron deri vonë në mbrëmje kur presim një përmirësim të situatës, po përmirësim për sa i përket sasisë shirave që bie në 1 apo 2 orë, por jo largim të shirave nga territori, sepse edhe dita e martë vijon pak a shumë të njëjtat kushte të motit, po kryesisht në zonën lindore do të ketë shira. Temperaturat nuk është se sillin shumë ndryshime, pra 5 deri në 6 gradë vlera më ulët në zonat malore gjatë orëve të mëngjesit dhe jo më shumë se 20 apo 21 gradë Celsius maksimumi në zonat e ulta të territorit shqiptar. Ky është informacioni pjesa më e madhe e Europës, pra me kthjellime, por vetëm me zeu qendror dhe Ballkani në të njëjtat kushte siç është dhe territori shqiptar gjatë ditës së sotme, por edhe në 2 ditët në vijim. Mirë, Tanja, faleminderit. Okej, në rregull, mirë. Tani është momenti të hedhim një vështrim mbi trafikun sërish në këtë fillim dite 7:53 minuta ora, të shikojmë se si paraqitet. Mund të shkojmë nga harta zonë sotrin se Tirana është përskuqur në rrugët e saj për shkak të trafikut të rënduar. Ju kujtoj sa më e errët jetë ngjyra që shikonin pra Vishnja, aq më ngadaltë edhe lëvizja e mjeteve në këtë rrugë shohim në Kodër Kamës, pra ardhja drejt Tiranës në zonën e Universitetit Bujqësor deri tek kthesa kur kalon lumin e Tiranës ka vështirësi të mëdha, do të paraqiteni me ngadalësime atje në të dyja drejtimet, madje duhet të thënë. Shohim gjithashtu se dalja nga Tirana në dytësor pra është shumë e rënduar në anën, sidomos në vajtjen drejt Durrësit, pra shikojmë atë. Edhe hyrja në Tiranë tek rrethrotullimi i Shqiponjës paraqitet me vështirësi për gjithë juve që po vini Vishnja atje, pra tregon se do të jetë një zvarritje e ngadaltë, gjithashtu edhe dalja nga Tirana në rrugën Teodor Keko, ndërsa i afroheni rrethotullimit të Shqiponjës për t'u larguar nga qyteti, është gjithashtu e ngadaltë. Shohim kjo ndikon në Unazën e Re, e gjithashtu edhe në rrugën Dritan Hoxha, të dyja këto segmente kanë ngadalësime në këto momente. Shohim se rruga e Kavajës është shumë e ngadaltë, si nga mbikalimi i Unazës së Re drejt kombinatit, ashtu edhe nga mbikalimi i Unazës së Re drejt qendrës, pra dhe kryqëzimit të 21 dhjetorit, kështu që shikojmë se është ngadalësim i madh edhe i dukshëm i mjeteve, edhe dalja pra tek pallati me shigjeta, nëse jeni në zonën e ndiqni pra Lanën, në bulevardin Gjergj Fishta, do të keni vështirësi atje kur përballeni me rrugën e Kavajës. Shohim kjo ka ndikuar kryqëzimin e 21 dhjetorit, ndikon fort kryqëzimin e gjithashtu pra segmenti ku shkon për tek 21 dhjetori në rrugën e Kavajës, ndikon Unazën, pastaj në të dyja drejtimet dhe vajtjen drejt qendrës, edhe bloku Vasishanto shumë i rënduar, bulevardi Bajram Curri, pra kur vjen nga pallati me shigjeta drejt Vasishantos ka ngadalësime aty. Pjesa e brendshme Unazës paraqitet pak më mirë mbasi të kaloni atë nyje, por kjo pra ndikon edhe rrugën Muhamet Gjollesha drejt 21 dhjetorit. Okej, lëvizim pak më shpejt në anën tjetër të qytetit, shikojmë rruga e Dibrës zonë Zotrin ka ngadalësime, Unaza e sipërme në zonën e tregut industrial shumë e ngadalë, pra nga stacioni i trenit tek tregu industrial, edhe rruga e Dibrës ndërsa vjen nga Kino Studio sipër drejt ardhjes në qendër, pra ka ngadalësime, sidomos kur afroheni tek Nëntkaçet, pra në përballjen me rrugën e barikadave. Rruga Kongresi Manastirit, rruga Hoxha Tasim dhe Xhenfize Keko.
Alidemi dhe rruga Elbasanit janë gjithashtu shumë ngarkuara. Pra, mund ta përmbledhim duke thënë se në këto momente për shkak të shiut, nga sa duket, për shkak se është e hënë gjithashtu, Tirana shumë e rënduar, përgatituni për një pritje të gjatë në trafik, e nëse e keni për më vonë, lërini për më vonë, mos dilni rrugë tani. Mirë. Për ata që kanë mundësi ta lënë për më vonë, se kush do të nxitojë në punë, nuk ka shans. Do të kishin shkuar. Mirë, shumë mirë. Tani lidhemi sërish me zotën e lajme për të marrë tjera informacione nga sporti. Folëm pak më parë Kris për fitoren e Partizanit, po është dikush tjetër që ka ngritur kupën dje apo jo? Në gjithë botën, po. Po, Kristina, për ty. Po, Olona, është vërtet, përveç Partizanit, edhe Manchester City është shpallur kampioni anglis për herë të 5 në historinë e klubit, duke fituar edhe rivalitetin e madh të këtij sezoni me Liverpool. Në fund të ndeshjes së kampionatit, Manchester City triumfoi bindshëm 1-4 në transfer ndaj Brighton. Në anën tjetër, Liverpool bëri detyrën duke fituar pastër 2-0 ndaj Wolves, por kjo fitore nuk pati vlera pasi City kishte një diferencë prej 1 pike, aq sa për të prekur titullin. Me mbarimin e kampionatit, Chelsea dhe Tottenham janë 2 skuadrat e tjera që do të përfaqësojnë Anglinë sezonin e ardhshëm në Champions League, ndërsa Cardiff, Fulham dhe Huddersfield janë 3 skuadrat që bien nga kategoria këtë sezon në Angli. Jo vetëm City, sepse edhe Ajax ka hedhur pas eliminimin e hidhur nga Champions dhe është praktikisht kampione e Holandës. Pas fitores 4-1 ndaj Utrecht dhe fal humbjes së rivalëve të PSV Eindhoven, Ajax shkon në 3 pikë diferencë dhe në javën e fundit të kampionatit Eindhoven duhet të fitojë me një diferencë prej 14 golash, por edhe kundërshtarit të humbas në mënyrë që t'i rëmbej titullin skuadrës së trajnerit Ten Hag. Një skenar i pamundur, çka do të thotë se Ajax mund të nisë festën për titullin e 26 në historinë e tyre. Ndërkohë Juventus tashmë i shpallur kampion në Itali ka dalur i mposhtur nga Olimpico në javën e 36 të Serie A. Skuadra e Romës fitoi 2-0 dhe tashmë kryeqytetasit vazhdojnë të shpresojnë për një vend në Champions League. Sezonin e ardhshëm në ndeshjet e tjera, Napoli mundi 2-1 ekipin e Sampdorias, ndërsa Empoli i Frederik Veselit fitoi sërish me të njëjtin rezultat duke rritur shanset për të mbijetuar në Serie A 2 javë nga fundi. Sot në mbrëmje shtrata e Inter për të zbritur në fushë përballë Kievos, vendit të fundit, me zikaltrit që e kanë detyrim fitoren nëse duan të sigurojnë Championsin për sezonin e ardhshëm. Këto ishin zhvillimet edhe për këtë hapësirë të dytë sportive. Faleminderit Kris për informacionet. Mirë, shumë mirë. Tani do të dalim pak minuta publicitet dhe më pas do të fillojmë të flasim për politikën apo jo. Patjetër, kemi shumë për të folur në fakt, ka një tjetër protestë e cila është njoftuar për sot në orën 18. Zhvillimet janë të tensionuara në vend dhe duhet që ti shtjellojmë ato për ju, t'u japim kuptim disa prej gjërave që kanë ndodhur, do të na ndihmojë pas pak producencia jonë fantastike e politikës këtu Merita Hakle që do të jetë bashkë me ne pak më vonë. Por kemi një të ftuar, ai është nga Partia Demokratike, është zoti Ervin Saliani, tani jo më deputet i kësaj force bazdegës mandateve, por njëri ndar njerëzit në aksion aty. Por ama edhe pse vëmendja është përqendruar tek kampi opozitar për shkak të protestës, duhet thënë që në anën tjetër edhe majoranca ka shpallur tani më kandidaturat e saj, kështu që duhet parë se si qëndron kjo situatë në të dyja kampet dhe për këtë Merita do të na ndihmoj pak më vonë për të kuptuar diçka më shumë. Publicitet dhe rikthehemi në Dita Jonë. Jemi tani me producenten Merita Hakle këtu në studio e Zotrinj, siç bëjmë çdo javë të hënave për të folur për politikën me Meritën. Ne hedhim një vështrim përpara, shikojmë se çfarë është në horizontin e kësaj jave, çfarë mund të ndodhi dhe i diskutojmë këto së bashku për të dhënë pak kuptim këtyre ngjarjeve. Mirëmëngjes, Mirëmëngjes Merita. Në fakt do donim ta fillonim nga protesta, por duke qenë se për ato do të flasim gjithsesi dhe është thënë kaq shumë, kthehemi një vështrim edhe tek majoranca. U shpallën kandidaturat, emra të cilët edhe i prisnim dhe nuk i prisnim, edhe emra të rinj ndoshta pse jo. Si tu pan këto emra të tyre? Pastaj kalojmë edhe tek protesta e opozitës. Po, si mund t'i komentojmë? Janë 61 kandidatë dhe normalisht që në çdo palëzjetje shef edhe prurje të reja, edhe emrat le të themi të vjetër apo emra që i njohim, po që do kandidojnë tashmë për bashkinë. Kështu që
është trendi i çdo palëzgjedhjeve, përveç fakti që tashmë në Durrës dhe në Elbasan nuk do të kemi më Qazim Sedinin dhe Vangjur Zhdakon dhe kjo është një lëvizje e Si interpreton këtë gjë, sepse Vangjur Zhdako i përfolur, natyrisht Partia Socialiste nuk është se ka dalë hapur dhe ka thënë që për përmbledhje të votash apo jo, por në një farë mënyrë duket sikur e pranon këtë gjë për faktin që nuk e rikandidon Dakon? Në fakt, pati edhe një interpretim të kodit zgjedhor lidhur me vitet që të dy zotërinj të qëndrojnë në krye të bashkive. A kishte nevojë për një gjak të ri në këtë bashki edhe për shkak të akuzave për foljes së tyre, qëndrojnë ato apo nuk qëndrojnë, çfarë do të thotë drejtësia, nëse do të ketë një thellim të mëtejshëm të paktën për dosjen 339 ku përflitet ka dalë në përgjime në kuadër të hetimeve për grupet kriminale edhe emri i kryebashkiakut të Durrësit, pra nëse hetimet do ta thellojnë më tej dhe do ta konfirmojnë, por mazhoranca nuk ja ka lejuar, si themi vetës, këtë lloj opsionin, duke lëvizur Qazim Sedinin edhe Vangjur Zhdakon. A është kjo një tërheqje? Publikisht nuk pranohet si e tillë, sikundër nuk janë pranuar edhe lëvizjet e ministrave dikur nga zoti Rama për shkak të presionit, por për shembull në 2017 kur ikën Ilir Beqa apo Sajmir Tahiri e ministrat e tjerë u komentua si një lëvizje kampionëve, por për të mbledhur vota për zgjedhjet e Duket që qershorit. politikisht Partia Socialiste po mendoj që të shmangte, po themi një përballje thoshte që e hoqëm Dakon se Dakoja është i pazgjedhshëm për shkak se është deri këtu me përgjime njëra tjetra. Pavarësisht janë apo janë të provuara këto në gjyqin e opinionit publik, ai mund të ketë tjera parametra nga ato në gjyqet, po themi, të sistemit drejtësisë. Kështu që largimi i Dakos është një lëvizje politike. Zënësimi i tij me Valbona Sakon, parë që nga ana opozitës kishte nga ata që e komentuan një vegël, thanë ata e zotit Dako, totalisht e sponsorizuar prej tij dhe që do të thotë vazhdimi i Dakos përmes Sakos në Durrës. Janë komentuar disa kandidatura për Durrësin, ku ne kemi folur në këtë studio që më i favorizuar i ka qenë një drejtor i ujësjellësit në këtë bashki, por kandidatura Valbona Sakos është publikuar, është komentuar vetëm ditët e fundit, le të themi 2-3 ditë para se të mblidheshin forumet e Partisë Socialiste dhe u komentua si një njeri Vangjur Zhdakos që do të vi për bashkinë e Durrësit. Në opinionin publik pak dihet për të, për punën e saj, për angazhimin, për kontributin, për profesionalizmin, çfarë mund të sjellë ajo bashkisë së Durrësit të ndryshe nga Vangjur Zhdako, apo ndryshe nga një konkurrent që presupozoj që mund të kishte përballë dhe nëse do të ketë përballë, të paktën bindja demokratike ka deklaruar që do të jetë kandidat në çdo bashki. Presim për të parë. Ishte Klodiana Spahiu që ishte mjaft e komentuar dhe si një kandidaturë që thuajse kishte marrë aprovimin dhe me mbështetje në qytetin e Durrësit, por që në momentet e fundit u ndryshua. Pra me sa duket, ka, pavarësisht akuzave politike, po themi, që mund ta konsiderojnë si vegël apo çfarëdo që përdorin retorikën, por ka një vazhdimsi të zotit Dako. Pra dihet që ka pasur një bashkëpunim të ngushtë me zonjën Sako dhe në një farë mënyrë, pra nuk bëhet një shkëputje e pastër nga e kaluara. Edhe socialistët do të kenë nevojë në çdo rast, në çdo palëzgjedhje edhe për mbështetjen e zotit Dako. Sa duket është me të vërtetë Supermani i Durrësit, si Superman për të marrë bashkinë e Durrësit, për ta mbajtur. Pra, shikojmë që mazhoranca e ka nisur tani më rrugën për zgjedhje, sepse po shpall kandidaturat, po fillojnë tani punët në përrethje për të filluar edhe fushatën, edhe pse nga ana tjetër opozita në mënyrë absolute thotë që ne nuk marrim pjesë në zgjedhje, aq më tepër nëse Rama do të jetë sërish në krye të qeverisë. Edhe më tej opozita thotë që nuk do të ketë zgjedhje. Dhe protesta e prambrëmshme ishte një parathënie asaj çfarë mund të ndodhë me 30 qershor, duke pasur parasysh pozicionimin e palëve, duke mos lëvizur asnjëra palë një hap përpara drejt një arritje të një zgjidhje dhe mënyra se si reaguan protestuesit, mënyra se si reagoi Basha, mënyra se si reagoi Rama më tej apo ministri i brendshëm, tregoi që palët ishin të paktën në orët e protestës ishin në pozicione të palëvizura dhe duke paralajmëruar një përshkallëzim të mëtejshëm në rast se rrezikohet. Edhe dje zoti Basha deklaroi
në përgjigje të deklaratave të zotit Rama, mos i kalot saqet dhe rasti Gruevski do ishte fati më i mirë për ta. Në fakt, në këtu në studio dhe ti vetë ke thënë që shikoje të mundur një kompromis me tis dy palëve. Duke parë tani situatën, duke parë dhe protestën e të shtunës, të duket shumë e largët kjo mundësi? Ne kemi thënë gjithmonë që është shumë e largët, po largohet gjithnjë. Po largohet gjithnjë më shumë në fakt. Fakti që askush nuk po lëviz është problematik. Edhe pse Rama thotë jam gati për dialog. Nëse do ta shohësh me këndvështrimin, të përpiqesh të gjesh diçka pozitive, tonet e Edi Ramës dhe Lulzim Bashës dje në komunikimet me gazetarët ishin më të qeta, ndjeshëm më të qeta. Ai ishte për shfaqje në sytë e publikut për të treguar që jemi qetësi dhe ne do vazhdojmë, apo ka filluar të lëviz diçka, sinjale konkrete nuk ka. Megjithatë, një marrëveshje është shumë e largët për të arritur në këtë situatë. Domethënë, ajo çfarë synon opozita tani është të bllokojë 30 qershorin, sepse as ajo nuk ka asnjë lloj mundësie për të përfshirë, përkundër asaj sipërmarrje që zoti Basha thotë që ka marrë për të ndryshuar totalisht sistemin, mënyrën, jo sistemin zgjedhor, sistemi si po funksionon. Janë prishur balancat në kushtetut, janë sistemi, tashmë mazhoranca është në çdo hallk të qeverisjes, përveç presidencës, le të themi që. Nga ana tjetër zoti Basha thotë se ne jemi mazhorancë, kemi dëgjuar disa herë javën e kaluar, ne jemi tani mazhoranca e re, thonë ata. Nga ana tjetër, nëse do të ishim një mazhorancë e re, do të ishte fare lehtë pastaj që ta nxirnin, po themi zotin Rama nga zyra, qoftë edhe pa përdorur molotov. Po pyetja ime është në këto protesta, dhe siç e peqet filloi ajo, si ndodh që në, po themi 15 minutat e para, kur do të merret fjala, shpërthen zjarri, flaka dhe si shoqërohet kjo me një fjalim politik, po themi paqësor, demokratik për drejtat që të dyja në njëjtën kohë duket sikur ka një përplasje shumë të madhe. Ishte shumë kjo që ishte shumë e kritikueshme. Pjesa që ti vjen në protestë dhe artikulime që ne nuk provokuam, ne nuk qelluam policinë, por policia provokoi dhe dhunoi protestuesit. Ishte e dukshme që grupe të caktuara kishin ardhur me këtë qëllim, për të hedhur molotov, ishin të përgatitura në shishe, me ato substancat kimike dhe me kapsola të futura në brenda tyre, pra ishte e qëllimshme dhe hedhje e mjeteve piroteknike drejt uniformave blu. Dhe kjo është e dënueshme për protestën dhe për më tepër, kur zoti Basha ende nuk ishte folur, zoti Basha ende nuk ishte artikuluar. Kishte një adresim të zotit Basha që mos sënoni oficerët e policisë, megjithatë grupet që kishin ardhur me këtë qëllim të caktuar, të maskuar, një dualitet në komunikimin, sepse është policët. Po, kjo është gjëja që të dyja janë dy komunikime në njëjtën kohë. Nga njëra anë një komunikim po e quaj civile të përgatitur të zotit Basha që flet për demokracinë, nevojën për zgjedhje të lira etj. Dhe nga ana tjetër njëherë është një komunikim agresiv, guerilans në luftë në të njëjtën kohë. Dhe ti shikon që është një grup njerëzish atje që protestojnë i përbër pothuajse totalisht nga burra, ku mungojnë gratë, po themi kështu, dhe njerëzit që, sepse nëse unë do të isha për t'ju bashkuar kësaj proteste, dhe ka arsye për të kritikuar dhe për të protestuar ndaj qeverisë, momentin që unë shikoj molotovët që shpërthejnë atje, e marr timbir dhe kthehem menjëherë në shtëpi. Dhe them në asnjë mënyrë unë nuk mund që të vendosem përpara një proteste të tillë. Atëherë pyetja ime është pse të mos janë të tilla protestat që të ftojnë më shumë qytetarë, por janë të tilla që bëjnë që njerëzit largohen nga sytkomat. Shikoj Tirana ishte pothuajse zbrazur pas ditën ose zona rrotull protestës, njerëzit u larguan, njerëzit u futën në shtëpi. Ne kemi shtruar disa herë këtë pikpyetje se pse zoti Basha nuk do të synonte që të dilte në rrugë me protesta paqësore, me fjalime politike. Por me sa duket nuk i funksionon. Edhe kjo, e ka shtrirë planin qoftë me fjalime politike, qoftë me paraqitje të platformave, qoftë me paraqitjen e 10 pikave se si ai do të mendonte se mund të niset një lloj
Po si kanë paraqitur ato pikat, i kanë paraqitur vetëm një ditë, 2 ditë dhe i kanë braktisur. Sepse ajo Basha i ka artikuluar. I ka artikuluar, por nuk është një mesazh që përsëritet. Nuk është një mesazh që përsëritet sepse nuk ka asnjë feedback lidhur edhe me mesazhet që përsëriten. Dhe duke pasur parasysh që nuk ka një përgjigje nga ana e mazhorancës, një qasje për të ulur dhe për të biseduar mbi këtë platformë dhe kushti i opozitës në fakt është drastik sepse nuk pranon që zoti Rama të jetë në tavolinë si kryeministër për të biseduar. Zoti Rama nga ana e tij thotë do të vazhdohet, do të shkohet në zgjedhje, mazhoranca është mazhorancë dhe nuk do të ketë lëvizje. Sikundër, numri i protestuesve në 4 protesta ka ardhur në rënje, duke pasur parasysh masivitetin e madh të 16 shkurtit, pikërisht sepse kanë mbërritur shumë protestues. Mund të ketë mbërritur me familjet e tyre, por në kushtet kur mund të ketë le të themi kapsolla, molotov, gaz lotësjellës, atëherë është rezervohesh që të bëhesh pjesë e një proteste të tillë. Por kjo ka treguar që Partia Demokratike nuk është ndalur, edhe lidhur me këtë situatë për të vazhduar mëtej me mbështetësit, me grupet të caktuara, grupet të rinj të përfshirë për të arritur synimet e saj. Ajo pra çfarë është e dënueshme është përdorimi i molotovit në këtë protestë dhe dhuna ushtruar ndaj sekretarit organizativ të Partisë Demokratike nga efektivet e policisë, absolutisht e panevojshme. Me shkopin gome që u kapën atje që ishin momente kur presupozoj që protesta po shkonte drejt fundit. Në momentin që ndodhi kjo situatë, duke sigur u nis nga e para. Dhe janë situata shumë delikate që mund të duken sporadike në një protestë, por që i japin tonin protestës dhe edhe për në ditët në vijim, pasi nuk mendoj që mund të kishim një protestë kombëtare sot. Po mitej kur do të kishim një datë në qershor. Merita ka një shikoj momentin e rrëzimit të zotit Dollavi, ku janë goditjet e panevojshme, duhet thënë, ndaj tij në këtë moment. Po është diçka që zoti Rama e ka pranuar, ka thënë që ka qenë tepruar kjo. Nuk ka patur nga ana tjetër një pranim për shembull që Molotovi është i tepruar. Partia Demokratike pretendon që ka pasur dhunë protestë, por nga ana e policisë. Kështu që qëndron aty versionit që këtu theksova më përpara. Partia Demokratike nuk mund të thotë që s'kishte agresivitet ndaj forcave të policisë. Sikundër edhe zoti Rama thotë që nuk ishte me 1 janar hedhje të gurve apo zjarr. Domethënë pamjet, media ka bërë punën e saj në të gjitha rastet dhe memoria jonë është e mbushur me të gjitha protestat e të gjitha opozitave në këtë vend dhe përgjigjet e kryeministrave në këtë situatë. Ne themi që 1 janar ishte shumë e ngjashme. Ka një sinqeritet të palëve në mënyrën se si i qasen dhe ndërkohë vazhdojnë me kërcënime dhe vazhdojnë me presionin për të arritur secili qëllimet e tyre. Mirë, kemi protestën sot sërish, pra kemi vazhdim të gjithë shkajet, shikojmë nëse do të jetë me të tëra tone, nëse do të ketë këtë përshkallëzim. Po, mendon do të vazhdoj kështu. Ti the pak më parë, kjo është jemi në fund, po. Ti the që me protestat paqësore, se ajo 16 shkurtit edhe pse shumë masive, edhe që i mbajmë mend ende, nuk funksionoi. Mendon kjo do të funksionojë, ky lloj protestimi, ky lloj me molotovat edhe me këtë lloj përshkallëzimi? Opozita ka deklaruar dhe zoti Basha historikisht, zoti Basha, si kryetari i Partisë Demokratike, ka deklaruar nuk është protesta qëllim në vetvete, por protesta është një mjet për të arritur tek synimet e Partisë Demokratike. Dhe Basha thotë që unë po vazhdoj protestat sepse ju s'po jepni asnjë alternativë, asnjë zgjidhje për atë çfarë kërkon. Basha thotë unë jam mazhorancë faktike në popull, por me zgjedhje që cënohen standardet siç ka ndodhur në vitet e shkuara nuk futet në zgjedhje. Që ka nevojë për një ndryshim të madh, të gjithë opinioni publik e ndjen, është një perceptim që duhet një lëvizje drastike. Do thënë, dëgjoje dje kryeministrin Rama dhe duke sigur dëgjoje kryeministrin Berisha me 21 janar. Do thënë, a duhet të ndryshojë diçka? Do thënë, themi gjithmonë jo politika nuk besohet. A duhet të ketë një lider që merr përgjegjësinë, merr angazhimin, po do ulemi dhe do shohim çfarë nuk na funksionon kushtetut. Sepse kemi gjithë të kohë. Zoti Rama di përmendi që ishte i gatshëm edhe për ndryshimin ligjore. Edhe po fliset pak në të absolutisht. A ishin tonet e komunikimit dje, drejt një mundësie për të ulur në një komunikim. Është shumë më bën përshtypje reagimi i ambasadorit të Bashkimit Evropian. Është
ndjeshëm një qasje më konstruktive se ambasadat e tjera në vend lidhur me palët. Do të thënë, dhe zoti Soreka ka bërë diferencën edhe me ambasadorët e tjerë të Bashkimit Evropian që nëse më përpara shihnin si do reagonte ambasada amerikane dhe pastaj reagonte Bashkimi Evropian. Jo, zoti Soreka ka deklaratat e tij i ka në mënyrë të pavarur në kuptimin kronologjik, para protestës, pas protestës, një qasje dhe një thirrje para protestës për të ulur palët tek këto pika që janë propozuar tashmë nga Partia Demokratike, por Partia Demokratike mos të tentoj maksimumin në kërkesat e saj, pra presupozohet mos kërkoj largimin e atij që duhet të bëjë dialogun nga ana e mazhorancës. Ka një mundësi për ndërmjetësim, po themi këtu. Është konstruktive, po, takimet me ndërkombëtarët vazhdojnë. Oert Blykbashi, Jorida Tabaku janë në Berlin, të thirrur nga CDU-ja gjermane, nga takimet që do të bëjnë atje. Pra, takimet të shumta ka, por a do t'ulen apo jo? Po, doli fjala jote para një të hëne që protesta do të ishte ndjeshëm më e dhunshme se më përpara. Të shikojmë se si do të shkojë dhe sot. Ndodh se koha është shumë e shkurtër për të organizuar një protestë të madhe kombëtare, megjithatë presim për të parë se si do të organizohet Partia Demokratike. Shumë mirë, faleminderit Merita. Faleminderit. Merita Akrajzon Zotrinj është producente e politikës këtu në Andysjenen, na ndihmon çdo të hënë pra për të dhënë kuptim këtyre ngjarjeve dhe për të parë pak përpara në perspektivën e sa do të ndodhi. Mirë, ndërkohë ndjekim, rishojmë edhe një herë fotot e një ditë më parë dhe më pas kemi kohë për të hedhur një vështrim dhe në rrjetet sociale përpara se të presim në studio dhe zotin Saliani për të mësuar vërtet se çfarë pritet të ndodhë, jo vetëm në protestën e sotme, por edhe në aksionin opozitar në përgjithësi. Kthehemi mbas pak. Kjo është fibra optike, teknologjia më e lartë e transmetimit të internetit, me shpejtësi 1 gigabit për sekond dhe pa shkëputje në rrjet. Për herë të parë në Shqipëri, vjen deri në shtëpinë tuaj vetëm nga Digicom. Digicom, roke fibrën. Me koleksionin Pranver Ver, ashtu siç di vetëm ti. Top Tani, në zemër të Tiranës. Kthehemi edhe një herë këtu në Dita Jonë Zotrin tani për të parë se çka ndodhur në rrjetet sociale, natyrisht ndërsa janë
ngjarjet jashtë të ngarkuara me gjëra, sigurisht që kjo reflektohet pastaj edhe në reagimet online të këtyre personazheve, kështu që i shohim me radhë. Mëngjes. Ka qenë sërish për herë të tretë. Ka qenë një fundjavë e ndezur, ka qenë impenjative, duke pasur parasysh që ka pasur të shtunën deri diku rreth orës 1:30 pas mesnate ka qenë protesta e opozitës, të nesërme pastaj që prej orëve të para të mëngjesit gjatë ditës së dieshme u njoftua lirimi i Sait Dollapit që ishte marrë dhe ishte shoqëruar në polici, pastaj u shtrua në spitalin e Traumës ku është në kujdesin e mjekëve pas dëmtimeve të marra gjatë arrestimit të tij dhe dhunës së përdorur nga policia dhe menjëherë pas saj pati një vizitë kryedemokratit Lulzim Basha në spital për të parë gjendjen e të sëmurit, nga ana tjetër pati dhe një protest përpara drejtorisë së policisë për sa i takon lirimit të gjitha të arrestuarve që sikurse pretendon opozita është e padrejtë dhe janë arrestuar njerëzit që nuk kanë pasur gishtë dhe nuk kanë asnjë faj në të gjithë këtë procedurë apo edhe për dhunën e përdorur qoftë ndaj uniformave blu apo anasjelltas. Nga ana tjetër ka pasur një reagim të ministrit të Brendshëm, një reagim zyrtar gjatë një konferencë për shtyp gjatë ditës së dieshme, ku u prezantua përpara mediave ministri i Brendshëm Sandor Leshaj ka dashur të vërë në dukje faktin që policia është përdorur me rigorozitet, ka pasur një supremaci le ta themi në përdorimin e të gjitha mjeteve të nevojshme. Herë ka pasur një dakordsi kur vinte puna me konferencën e kryeministrit Rama që thonte ndryshe do ndodhin gjërat në 2011 nëse do ishte bërë një protestë e ngjashme, por ndër të tjera ai tha që personat që sot na akuzojnë neve për dhunë janë ata persona që shkaktuan 97-ën dhe 2011-ën, janë personat që në këto dy pika strategjike për sa i takon protestave të lira dhe të drejta demokratike u përdor dhuna, madje pati edhe viktima. Madje më lini këtu të citoj edhe kryeministrin gjatë konferencës së dieshme, i cili tha se në 2011 gjatë protestës së socialistëve aso kohë nuk u hodh asnjë gur kundrejt godinës së kryeministrisë, asnjë shishe molotov, por nga ana tjetër pati 4 të vrarë, pati 40 të plagosur me plumb, sikur tha ai, dhe dhuna u ushtrua mbi 130 persona, të cilët ishin protestues të lirë të fjalës dhe nuk bën asgjë. Mirë, po do ta lëm pas këtë sepse doja thjesht ju a referoja, meqense nuk e kishim as në fleshat informative, do dalemi dhe reagimi i radhës për sa i takon protestës, ka qenë pikërisht kryebashkiaku i Tiranës Erion Veliaj, i cili duke ju referuar dhunës së përdorur ndaj institucioneve dhe qytetit sikurse e quan ai Tiranës, kjo ndodh kur shikon shumë episode, thot ai, të serialit Game of Thrones dhe vetëm alternativë qeverisëse të duket zjarri i dragojit. Nisën si të dhunshëm, përfunduan si telendar. Tirana nuk thyet nga një stan me lepuj. Puna jo dhuna, e drejta jo e liga, e mira jo rrugaçëria. Kjo triumfon, shkruan kryebashkiaku në rrjetin social Facebook. Duke u referuar sërish reagimeve mbi protestën e dieshme, pati gjithashtu të tjerë eksponentë që folën, por sikurse e tha kryeministri gjatë konferencës për shtyp, pati një kërcënim të ambasadorit të OSBE-s në Tiranë, zotit Borshart, që ky kërcënim u reklamua vetëm nëpërmjet një postimi të zotit Caka, gjithashtu në rrjetet sociale, i cili ndër të shumta të rreshta që ka shkruar përmend gjithashtu se ambasadori Borshart vazhdimisht ka kryer punën e tij me profesionalizëm të plot në kuadër të misionit të OSBE-s dhe faji i tij vetëm thotë është thirrja fisnike për frenim nga dhuna dhe distancim nga veprimtaria e dhunshme. Gjithçka që ndodhi, sikurse e citoi edhe kryeministri, ishte për faktin se zoti Borshart e quajti dhunë kriminale, dhunën e përdorur gjatë protestës 11 majit dhe në pallatin ku ai banon është shkruar kjo parull Borshart shame on you, pra Borshart të vit turp, dhe kjo me sa duket është kërcënimi drejt për drejt që është përdorur ndaj ambasadorit të OSBE-s në Tiranë. Do të ecim më tej, do të zhvendosemi tek të tjera postimet në rrjetet sociale për sa i takon dhunës, sikurse ju referova në fleshin informativ, pati një reagim të delegacionit evropian, por pati 2 reagime gjatë ditës së protestës nga ambasada amerikane në Tiranë dhe e dyta ishte në momentin që protestuesit ju drejtuan sallës së parlamentit. Ndër të tjera shkruat aty, ambasada e Shteteve të Bashkuara dënon dhunën e pranishme gjatë protestës së sotme. Objektivi deklaruar i opozitës për ta bërë demokracinë e Shqipërisë më të fortë shkon kundër dhunës që është duke ushtruar nga protestuesit. Dhuna është thelbësisht jo demokratike dhe duhet të ndalojë. Drejtuesit e protestës kanë përgjegjësinë të nxisin qetësi. Ju bëjmë thirrje të gjitha palëve që të tregojnë vetëpërmbajtje, mbyllet deklarata e ambasadës. Shkojmë në një tjetër postim në këto momente. Kemi Keti Mehmetan si për të thënë kështu një zë opozitar për sa i takon kësaj dhune, por mbi të gjitha
Zënjusha Mehmeta ka dashur të referohet konferencës së dieshme të kryeministrit, ku shkruan se mira qytetarët që vërshuan për të katërtën herë në bulevard nuk ishin aty për flamuj partish dhe as për pushtetar të radhës. Protestuan sepse ky katran që është kryeministër e futi vendin në mjerim. Varfëria, papunësia, emigrimi, sëmundjet, vrasjet, droga, pasiguria janë arsye pse shqiptarët protestojnë dhe këta shqiptarë të ndershëm nuk e falin helmin dhe dhunën që katrani kryeministër ka ushtruar rregullisht ndaj tyre. Gjithashtu, në fund, sikurse pas çdo deklarate të opozitarëve, thuhet mjaft më nesër në 18:30 që referohet ditës së sotme, të gjithë shqiptarët do të jenë sërish përpara kryeministrisë për t'i dhënë fund dhunës së paligjshmërisë e për t'i hapur rrugë shpresës e zhvillimit. Gjithçka mbetet për të parë sot në orën 18:30 një protestë tjetër kombëtare e opozitës e paralajmëruar gjithashtu edhe nga kryedemokrati Lulzim Basha, i cili jo më larg se dje ka dashur të shpreh edhe një herë që i qëndron asaj që rrugë që ka nisur, kjo ndoshta edhe për faktin që kryeministri bëri thirrje gjatë konferencës për shtyp kur tha, po të bëj edhe një herë të njëjtin mesazh që kam dërguar kur e nise këtë rrugtim që nuk është vonë për të kthyer. Lulzim Basha i përgjigjet me asnjë hap pas, duke treguar edhe fotot e masivitetit të njerëzve që morën pjesë në protestën e opozitës. Eci më tutje, do të zhvendosemi me të tjera zhvillime. Tani më është bërë mod në Shqipëri që festat amerikane, sikur të mos na mjaftonin tonat, ne i fusim në kalendarin ton. Ditën e dieshme në Amerikë është festuar Dita e Nënës dhe këtë kanë dashur ta festojnë edhe njësër emrash në Shqipëri. Unë do të sjell vetëm dy prej tyre, sikurse është Blerina Gjylameti, që nëpërmjet një postimi e thjesht deri në përulje sakrifica të mëdha shkruan për të ëmën e saj dhe pakufishme në dashurinë që përcjellë, buzëqeshur dhe përkushtuar me forcë për të përballur me çdo sfidë të jetës frymëzim. Nga ana tjetër edhe Mimi Kodheli ka dashur të bëjë një tjetër urim për nënën e saj, për nënën time dhe të gjithë nënat e vërteta gëzuar festën. Nuk e di se sa e drejtë është kjo që ne adoptojmë dhe këto festat e tjera. Sikurse ju kam thënë edhe me 8 mars, mua më pëlqente shumë ajo që ne festonim si festën e nënës. Për të festuar nënën dhe gratë në përgjithësi, po nënën në këtë rast nuk është asnjëherë mjaftueshëm. Nëse do duhesh të merrim festa edhe nga Amerika apo kudo qoftë. A mund të shtoj diçka ndoshta njerëzore? A mund të shtoj diçka tjetër njerëzore? Unë do doja që ne festën e nënave grave mos ta bënim në Facebook, po ta bënim në familje. Ke shumë të drejtë. Sepse në policinë e dim, në gjykata dhe në polici se sa duhen gratë dhe edhe nëna. Natyrisht, po duke qenë se po flisim për është mirë të adoptohen apo jo, por dhe unë prandaj desha pikërisht të sjell rastet e dy femrave se meshkujt për nënat e për. Jo, ka patur shumë postime të tilla, pa këtë drejtë jashtë ditës së dieshme. Okej, faleminderit. Do takojmë për Halloween dhe ka Dakor. Super, ja ku e dëgjuam edhe të fundit nga rrjetet sociale, se sotrim pas pak ne do të kemi këtu në studio edhe njërin ndër protestuesit e kësaj shtune dhe kësaj tëne. Fakt ka një protestë në 18:30, pas pak këtu me ne do të jetë Ervin Saljani, i cili do ta shpjegoj pak për çfarë ndodhi shtunën e çfarë pritet që të ndodhi sot në protestën e radhës së opozitës, por më parë këto imazhe që vijnë nga gjithë bota.
Jemi sërish së bashku në studio në këtë pjesë të fundit të emisionit tonë dhe për të folur për opozitën, e cila duket që ka vëmendjen e të gjithëve tani më është momenti i saj apo jo, për sa i takon edhe protestës së ditës së shtunë, asaj që pritet të ndodhi edhe sot. Duam të dimë diçka më shumë nga vetë organizatorët për të kuptuar se deri ku do të shkojë gjithçka dhe sa të vendosur do të jetë Partia Demokratike dhe aleatët në kërkesat e saj. Kemi sot në studio zotin Saliani, këtë mëngjes. Faleminderit. Ditë ngarkuar besoj apo jo, kështu që faleminderit që jeni me ne. Duhet të jetë kështu gjatë gjithë ditës. Do të jetë ditë ngarkuar. Na trego pak për çfarë ndodhi të shtunën në Saliani. Ishte kjo pritshmëria juaj, ishte planifikuar që ndërsa zoti Basha fliste të kishte molotov që shpërthente rrotulltin ato imazhet që e shoqërojnë ato me flak, ishte një plan. Unë thash pak para se të niste protesta në fakt në një intervistë që nga sa pash nga qytetarët që ishin pjesëmarrës në protestë, revolta e tyre ishte shumë e madhe dhe do themi menaxhimi jonë i situatës apo i protestave siç ka qenë herë të tjerë, duke qenë se ne jemi organizatorët edhe ata që kemi thërritur protestën, do të ishte shumë i vështirë sepse sa më shumë afron data 30 qershor, që është data e zgjedhjeve dhe nuk ka reflektim nga ana e qeverisë për të rikthyer në shina republikën, në shinat e demokracisë, pa diskutim që qytetarët, mbështetësit e opozitës apo dhe qytetarët në për shtëpi që na ndjekin janë më të tensionuar, janë më të revoltuar dhe pa diskutim që është më pa përmbajtshme revolta që përplaset në muret e institucioneve apo mbase akoma më keq në ditët që vinë, nëse nuk do të ketë një reflektim të qartë dhe serioz nga ana e kryeministrit për të japur rrugë qytetarëve. Dhe kjo nuk është një luftë për pushtet që ne po i turremi apo po turremi në për sheshe dhe në për rrugë për të kërkuar pushtet për ne po kërkojmë zgjedhje të lira dhe të ndeshme, duke mos qenë asnjëra prej palëve në pushtet në fakt, por duke pasur një qeveri e cila garanton zgjedhje të lira dhe të ndeshme dhe të japim fund njëherë mirë nga të gjitha krahat. Nëse që të jemi të vërtet nga të gjitha krahat e politikës, të japim fund këtij tranzicioni 29 vjeçar ku cila do prej partive që humbet thotë kam humb zgjedhjet dhe Shqipëria hyn në një cikël krizash pas krizash dhe qytetarët janë vetmit në fakt që dëmtohen. Ju po thoni që ata që hodhën molotovin dje në institucione ishin qytetarë të thjeshtë? Të gjithë qytetarët aty janë të thjeshtë, edhe ne jemi qytetarë të thjeshtë tani më, nuk jemi qytetarë pa mandat, në kuptimi kemi përfaqësim politik, por edhe ne jemi aty si qytetarë, kështu që ata janë mbështetës të opozitës, pa diskutim, ne do të mbrojmë ata, nuk është se kanë bërë ndonjë krim që janë marrë me muret, pa diskutim që është një shenjë revolte, një shenjë paralajmëruese që tregon që nëse vazhdohet mëtej, avancohet mëtej me situata kokforcia apo uzurpimit pushtetit në mënyrë abuzive dhe për ta përqendruar në duar të një personi të vetëm siç është Edi Rama, pa diskutim që mund të ketë eskalim të situatës, mund të ndodhin shumë situata të pamenaxhueshme dhe të pakontrollueshme jo vetëm nga qeveria, por edhe nga ne, të cilët kemi më shumë autoritet tek këta qytetarë që dalin dhe protestojnë. Ju vetë si forcë politike që i drejtoni këta njerëz, nuk keni dot kontroll tek ta në mënyrë për mos të arritur ndoshta deri në këtë pikë. Pa diskutim që ne kemi mund të kishte një rrugë tjetër ndoshta për të protestuar dhe për mos patur këto skena që ne shikojmë sot. Ne kemi pasur aty një kordon i cili kujdesej për mbarvajtjen e protestës temir, por ju e keni parë që sjellja e policisë ka qenë në tejkalim të ligjit dhe një prej rasteve është rasti sekretarit organizativ të Partisë Demokratike që pasi u prezantua si përfaqësues politik, u dhunuar në të njëjtën të themi val, gjatësi vale dhe policët që ishin aty provokonin edhe me fjalë protestues. Më ka thënë dje një prej dekanëve të fakulteteve të universiteteve publike që shanin me fjalor të paimagjinueshëm. Ka përshtimin që shumë vetë shajnë atje, në gjitha drejtimet, me thënë drejtë se i kam dëgjuar nëse ke kamerat edhe protestuesit shumë rënd. Po protestuesit po policët e kanë detyrë paguajnë. Ambasada amerikane i ka quajtur veprimet tuaja thelbësisht jo demokratike. Domethënë kjo është një deklaratë shumë e qartë, e cila vjen kundër jush gjatë protestës, thelbësisht jo demokratike, duke thënë që kjo nuk është mënyra as për të shkuar në Evropë dhe asnjë gjë tjetër. Keni ju drojë se ndoshta me molotovët, me zjarrin, me këtë lloj përballjeje projektoni një imazh i cili nuk është imazhi që njerëzit duan të shikojnë drejt një të ardhme më të qetë e më evropiane. Më lejo të them këtë gjë, Ervin. Unë dëshiroj që të dalë të protestoj dhe mendoj që të dalë të protestoj me bashkëshorten time dhe me Timbir, që është 8 vjeç, por në momentin që unë dalë atje dhe në 10 minutat e para shpërthen flak e zjarr,
unë i marrë dhe këthem në shtëpi. Dhe unë si qytetarën që ndoshta dua t'i bashkojmë protestës tuaj, gjendem pastaj në një i mbyllur në shtëpi, pra duke mos arritur dot për shkak të skenës së dhunës. Si afrojmë qytetarin që mund të dojë të protestojë, ju thoni jemi shumic, por që ma merr mendja largohet ashtu si unë kur ajo situatë tensionohet në atë formë. Kjo është plotësisht e drejtë dhe pa diskutim që edhe deklaratat kur janë parimore dhe kur flasin në parim, edhe deklarata e ambasadës është një deklaratë e cila unë kam lexuar ditën tjetër se atë ditë ne kemi qenë në protestë, pa diskutim që ne kemi marrë parasysh dhe ju e shihni që në fillim të protestës ka qytetarë që janë me familjet e tyre, ka gra gjatë protestës gjatë gjithë orarit të zhvillimit të saj etj, por mos harrojmë që ne nuk jemi shkaku i krijimit të kësaj situate. Kjo është pasojë e refuzimit, e mbylljes veshëve, e bunkerizimit të institucioneve dhe të kryeministrit, e mos lejimit të zgjedhjeve, sepse kjo do të ishte një situatë normale, apo një situatë ku do të kishte një demokraci, ku zgjedhjet ishin zgjidhja dhe jo problemi, ne do t'i drejtoheshim masivitetit të protestës. Por ju e keni parë që ne me vite kemi protestuar, kemi kërkuar të drejta, kemi kërkuar edhe në protestat e mparshme që nëpërmjet masivitetit dhe nëpërmjet simbolikës të tregojmë që këtu diçka nuk shkon, por nga ana tjetër nuk ka asnjë reagim, madje ka përgjigjje, ka arrogancë etj. Mendoj që ajo funksionon? Jo, ne nuk e kemi braktisur atë formë, por pa diskutim që qytetarët dhe ne si organizator duhet i tregojmë dhe një prej të themi postulateve që është edhe në letrat e federalistit që janë baballarë dhe kombit amerikanë është që nëse tentohet krijohet tirani, tiranit përmbyset. Pra, nëse krijohet një tirani dhe nuk ka asnjë institucion, as gjykatë kushtetuese, as gjykatë të lartë, asnjë lloj institucioni që kufizon pushtetin dhe gjithë institucionet e tjera janë dorën e njeriu vetëm, që është Edi Rama, pa diskutim që qytetarët duhet të tregojnë që mund ta rikthejnë demokracinë edhe në forma të tjera. Pra, nëse themi që ky është bandit, kriminali lidhur me krimin, që të presim që të reflektoj. Por derisa nuk ka reflektuar deri tani, pa diskutim që do të tregohet që në situatë rezistence, se ne jemi në situatë rezistence tani, nuk jemi në një situatë ku ne po dalim për protestojmë prapë me argument për të dëgjuar. Ne jemi në rezistencë për të mos. Çfarë thotë aksion rezistencë është nuk është më protestë, është më shumë se aq, është shkoni çfarë? Pa diskutim që tani po kalon në situatë revolte. Pra, Partia Demokratike me kohë i ka kaluar të gjitha hapat e saj të protestës, dhe themi për të kërkuar nëpërmjet e ritheksoj masivitetit dhe simbolikës. Si imagjinon që mund të jetë protesta sot nëse është një situatë revolte? Si do ishte kjo ndryshe po themi nga ajo e së shtunës? Në një situatë akoma më të përshkallë, do të ketë ndjekje për shembull të institucioneve? Hyrje në to? Jo, ne nuk kemi tentuar dhe nuk kemi bërë kur thirrje paraprakisht. Ju kemi dëgjuar nuk ka asnjë thirrje publike nga ana e drejtuesve të Partisë Demokratike dhe as të opozitës për të kryer veprime të dhunshme, për të mësyer institucionet. Institucionet nuk janë të Edi Ramës, institucionet janë institucione publike, janë të uzurpuara prej Ramës, por kjo është një, do themi, paralajmërim që nëse tenton përsëri që ta uzurpojë pushtetin pa dhunë, pa vot, në 30 qershor nëpërmjet dhunës, nuk do të lejohet nga ana e qytetarëve dhe këto janë gjeste revolta etj. Nga ana e qytetarëve. Në datën 30 qershor nuk do të ketë zgjedhje me çfarë do lloj forme. Por do të ketë dhunë. Për mos lejuar zgjedhjet. Dhuna është nga ana e Edi Ramës, për të zgjedhjet nuk po i lejon Edi Rama. Zgjedhjet janë dy palë, nga fjala zgjedhje do të thotë që qytetarët zgjedhin. Pra votim ka pasur edhe në kohën e komunizmit votime. Votime fars nuk do të lejojnë qytetarët. Rama duket i vendosur sepse ka shpallur dhe kandidaturat për zgjedhje. Edhe ne të vendosur duket. Dhe nëse do të bëhen zgjedhjet 30 qershor, ju si do reagoni? Nuk do të ketë zgjedhjen 30 qershor. Ne do të konkretizohen kjo. Dakor. Po si le të themi është një mëngjes me diell, është 30 qershor, njerëzit çohen për të shkuar dhe hapen qendrat e votimit. Çfarë bën për fizikisht këto janë teknikalitetet të mënyrës protestuar, por unë mund t'ju them disa për shembull. Mund të protestohet në rrugë në atë ditë dhe nuk ka mundësi që të facilitohet procesi. Mund të protestohet ditë për prapë. Ne nuk e quajmë fare pengim, ne jemi duke protestuar. Pra ka forma pafundësisht të cilat e pamundsojnë procesin zgjedhor dhe nuk ka diskutim që proces zgjedhor me një palë nuk ka në shoqëri demokratike. Kjo është minimaliste. Ne nuk do marrim armët. Cili është qëndrimi që mbani ju në lidhje me ato çka ishte shkruar në banesën e zotit Boshet? E dënoni atë? Nuk kam dieni se nga vjen. E kam parë që ka pas një lloj qëndrimi ndaj ambasadorit dhe jo qëndrim, ajo ishte personalisht. Qëndrim, nuk është qëndrim, ti thua turp
njeriu që her pas here ne I dedikojmë. Shiko, nuk është se ka ndonjë ti thua shturp në një kur je në ambientin publik dhe ju që jeni në media dhe nuk keni asnjë lloj të themi nuk di të them, nuk keni ndonjë lloj negativiteti apo nuk keni asnjë lloj pushteti për të ndikuar tek njerëzit në mënyrë të drejtë për drejtë, se pa diskutim që ndikoni nëpërmjet fjalës tuaj, mund të ketë qëndrime të ndryshme në rrjete apo kudo duke mbajtur qëndrime. Në situata ku ka qëndrime dhe ku ka ndarje të forta siç është situata e sotme në politik, pa diskutim që janë të pritshme edhe ndjesi tone etj. E rëndësishme është që të mos të themi te kalohet në akte të dhunshme. Zoti Basha I qëndronte mesazhet, me sa kuptua gjatë konferencës së dieshme por pa diskutim nëse ma lejoni se nuk duhet të kaloj pa diskutim që nuk janë problem ambasadorët e huaj në Shqipëri, pa diskutim që askush prej qytetarëve shqiptarë edhe mbështetësve të opozitës nuk duhet të shohë si problem dhe t'u drejtohet ambasadorëve të akredituar në vendin tonë. Problemi vetëm është Edi Rama, ne kemi të themi betejën, nëse mund ta quajmë të tillë, për të rikthyer Shqipërinë në shinat e demokracisë me këtë qeveri dhe me Ramën dhe nuk duhet që në asnjë rast në mendimin tim personal në asnjë rast as të ketë as qëndrime ndaj ambasadorëve të cilët përpiqen që të kryejnë funksionin e tyre secili sipas bindjes vet, qoftë politike, qoftë ideologjike. Kanë dënuar dhunën që protestuesit kanë ushtruar të shtunën. Po pa diskutim, por kanë dënuar edhe dhunën apo tejkalimin e përdorimit të forcës nga ana policisë shtetit. Ka diçka që ambasadorët nuk e kuptojnë në qendrimet tuaja. Qoftë ambasada amerikane kur e quajnë thelbësisht demokratike përdorimin e dhunës, apo ajo ose bëhet për çështje quajti veprime kriminale në një farë forme dhe këto natyrisht drejtohen tek një ndryshim qendrimi. Çfarë nuk kuptojnë ata në pastërtinë e kësaj proteste që nëse mund të quajmë kështu, këto janë manualet e diplomacisë, kjo është një gjuhë diplomatike që në çdo rast ndodh kështu, ka qëndrime të këtij lloji nga ana e ambasadorëve, pa diskutim që edhe ne vetë nuk kemi dalë të themi që përgëzojmë situatën edhe hajde tani të turremi etj, por ne po themi që revolta po bëhet e pakontrollueshme. Dhe pa diskutim që mund të ketë nëse ka një problematik nëse e themi nga ana e opozitës, unë kam thënë edhe e them përsëri këtu tek ju që opozita duhet që ta qartësojë dhe të komunikojë dhe jo të ndërpres komunikimin, por të komunikojë me ndërkombëtarët për të qartësuar që ne nuk jemi ritheksoj, ne nuk jemi shkaku I kësaj, ne jemi pasojë, jemi derivat I gjendjes në cilën ndodhet sot Shqipëria. Pra, jemi në një gjendje revolte, kemi kaluar protestën, armët nuk do t'i marrin, thatë datën 30 qershor, por zgjedhje nuk do të ketë, nuk do I lejoni përmes protestave nëse shkohet deri atje. Nga ana tjetër ju kanë akuzuar edhe të majtët po e quaj pra, edhe për shkak të shfaqjes së protestës tuaj në Russia Today, sikur ka një ndikim rus mbi Partinë Demokratike, mbi opozitën edhe apo diçka tjetër për kësaj natyrë, paktën është aluduar kështu. Si do I përgjigjesh? Ne nëse jemi kaq konspirativ, kaq të ndëmshur, po themoj, të kuptojnë qytetarët sa kemi një mbështetje ruse, po duhem ta fshehim, ne si mund të jemi kaq budallëni sa ta transmetojmë te televizioni zyrtar rus apo jo. Pra kjo duket që është një histori e stisur, edhe transmetimi I protestës, pa diskutim që ka qenë nga të gjitha mediat ndërkombëtare dhe për të marrë vëmendjen mbase mund të jetë, dhe unë nuk e kam parë që ka transmetuar, por pa diskutim që mund të jetë në të gjitha mediat ndërkombëtare. Pse nuk jemi për shembull kur është BBC-a, te Euronews-it, te Fox News, pse nuk kemi agenda amerikane, angleze, britane aty nuk jemi këtu. Me jemi këtu tek pasurimi I lajmit në mediat ndërkombëtare është transmetuar dhe në CNN madje, sepse gazetarja Alba Prifti ka transmetuar live gjithçka, kështu që pra si jemi agenda amerikane, pra po bëjmë. Cili është qëndrimi juaj në lidhje dhe me deklaratën e zonjës Hajdari? Ajo tha që babai im nëse do të ishte gjallë nuk do e kishte miratuar këtë veprim të opozitës. Nuk dua të merrem me qëndrime që janë personale dhe duket qartazi që janë. Si ka mundësi që edhe ju dhe zoti Basha në përgjithësi kur bie fjala për të komentuar deklaratat e zonjës Hajdari gjithmonë e anashkaloni, nuk shpreh. Jo, e kundërta, unë personalisht kam mbajtur qëndrim dhe kam deklaruar, por unë po them që kur ka një qëndrim, çfarë të them qëndrim, dhe është qëndrim.
Ajo mendon ndryshe nga ne në këtë moment. Ajo pa diskutim dhe prandaj ka një vendimarrje të strukturave të Partisë Demokratike që nuk janë më pjesë e Partisë Demokratike zyrtarisht, por unë më them që sot nuk përfaqësojnë më Partinë Demokratike, është një qëndrim që të gjithë deputetët që janë sot në kuvend mund të bëjnë kundër Partisë Demokratike, se sot janë llogore, janë palë, ose janë me qytetarët, me ne që kemi lënë pushtet për të rikthyer institucionin e zgjedhjeve, ose janë nga ana tjetër pjesë e kësaj. Nuk e di dhe pa diskutim që jam i keqardhur që bën deklarat në atë moment, pavarësisht se unë kam respekt dhe kam edhe njohje në kuptimin personale. Unë më them si qëndrim publik, mua mu duk një qëndrim mu duk qëndrim i nxituar. Të t'japim mundësi, dërgosh një mesazh, protesta e sotme është në orën 18:30, ka njerëz që na dëgjojnë, do ta shohin edhe gjatë ditës. Çfarë do thoje Saljani për protestën sonte? Po, duke di gjithë secili prej qytetarëve sot që na ndjek apo që e di që është protesta, duhet vi për shqetësimet e veta, duhet vi për problemet që ata shqetësojnë, ne nuk po bëjmë një protestë që të vim ne në pushtet. Ritheksoj që kjo është një protestë kundër padrejtësive, si ata që kanë pritur të ketë drejtësi, por nuk marrin dot drejtësi në gjykata, në prokurori, si qytetarët që paguajnë taksa shumë më shumë se sa paguanin përpara, apo shërbime marrin më pak. Të gjithë ata që janë larguar padrejtësisht nga puna, të gjithë njerëzit që kur çojnë në mëngjes presin ose t'i u birë llogaria amerikane për mira që kanë aplikuar, ose të gjeni mundësi për t'u larguar jashtë vendit, se këtu nuk shohin shpresë, si dyqanet që hapën në mëngjes, por nuk kanë më punë dhe nuk kanë mundësi që të paguajnë taksat, apo të gjithë pensionistët që nuk dalin dot në fund muajit, apo ata që nuk shkojnë dot në shkolla dhe nuk marrin dot arsim për shkak të keq qeverisjes dhe të monopolizimit të gjithë shkaje nga ana e qeverisë. Gjithë secili ka arsyet e veta që duhet vi në protestë, e ritheksoj, duhet bëhemi të gjithë bashkë që të garantojmë kushtet për garën, madje do shkojë deri aty sa të thosha që nëse edhe disa që mund të jenë socialistë janë të mërzitur me Partinë Socialiste, apo janë të bezdisur edhe nga ne që kërkojmë gjatë gjithë kohës duket sikur këmbgulim, në fakt ne po këmbgulim për rregulla loja dhe kjo është një mundësi. Kjo situata sot më është një mundësi që dhe partisë opozitare dhe Partisë Demokratike nesër të mbyllet goja. Nëse ka mbështetje nga ana e partisë apo drejt Partisë Socialiste, kështu që në këtë kuptim të gjitha situatat e sotme të krijuara janë vetëm për një njerëz vetëm, për pushtetin, për gjithçka. Ktu po diskutohet vetëm pushteti i Edi Ramës, se nuk rrezikohet gjë tjetër. Ne nuk kemi më pushtet sepse e kemi lënë. Ta lejë edhe Edi Rama pushtetin personalisht, jo Partia Socialiste, dhe të hymë në një garë të ndershme, të barabartë, ku secila prej palëve të matet dhe të thotë se çfarë ndodh kur Partia Socialiste thotë ne kemi mbështetjen më të madhe. Ne themi kemi mbështetjen më të madhe, LSI-ja thotë kemi mbështetjen më të madhe, partitë të tjera thonë kështu. Hyet në zgjedhje, po kur të ketë zgjedhje, sepse shiko, keni parë ndonjë kryeministër në botë që thotë që zgjedhjet janë vjedhur, se ai e pranon, po thotë i kanë vjedh partitë e tjera të koalicionit. E keni dëgjuar deri edhe thotë flasin këta për vjedhje, këta vodhen. Pra ai thotë janë vjedhur zgjedhjet, ne themi janë vjedhur zgjedhjet, partitë e tjera thonë janë vjedhur zgjedhjet, si ta zgjidhim? Hajde shkojmë në kushte të barabarta. Problemi është se në protestë ju renditët shumë bukur ato arsyet që duhet kenë qytetarët për t'u bashkuar me ju. Por ama ne në protestë dëgjojmë të artikulohet vetëm Rama ik. Mos ndoshta sepse nuk i lini ju protestuesit qytetarët të protestojnë, të ngrihen siç janë bërë kudo në botë, mos drejtohen nga si parti politike dhe të kërkojnë ata heqjen e Ramës, mbase kështu Rama bindet dhe ikën. Pa diskutim që kjo është një pjesë tjetër shumë e rëndësishme që ne kemi thënë, që sistemi sotëm dhe ne nuk është se e lam sot ta kuptojmë. Ju si vëzhgues të vëmendshëm të jetës publike e dini, pa diskutim edhe ne jemi në politikë dhe dim që në Shqipëri nuk funksionojnë pavarësisht janë të majta as sindikata, as mënyra tjera të organizimit të qytetarëve për të protestuar, pa diskutim që këtu për fat keq, madje ne kemi bërë edhe rolin e medias investigative në shumë raste. Pra ju po mundoni ne po themi që hajde ta ndryshojmë, jo ne po themi hajde ta ndryshojmë sistemin që të prodhohet dhe kjo nesër, që qytetarët kur të dalin mos kenë frikë se kryeministri çka në dorë gjithçka dhe prokurori dhe polici ndëshkon, por reflekton për të përmirësuar në fund të ditës jetesën e qytetarëve, për të përmirësuar qeverisjen e cila pa diskutim që çon në përmirësimin e jetës qytetarëve në fund. Kështu që ne këto jemi duke kërkuar, nuk besoj se mund të ketë edhe të keq kuptuar që mendojnë që ne kërkojmë pushtet nga të gjitha krahat e politikës, por e ritheksoj që është një mundësi që ne të rikthejmë edhe një herë nga fillimi, sepse për fat të keq në këto 29 vite nuk kemi arritur të ndërtojmë dot institucione të forta, shoqëri civile të fortë, njerëz të fortë, se duke qenë se ka varfëri të madhe dhe nuk
ka mundësi për të siguruar jetesën pa diskutim që liria e qytetarit është e kufizuar. Në mendimin tim, kur dikush vendoset para mbijetesës, nuk mund të quhet as fajtor, sepse janë në kushte mbijetese. Ai thotë që më mirë siguroj 3-4 ditë të themi ushqim për familjen, do ishin dashur kushte më mira ekonomike për qytetarët që mos Okej, mirë, ishte gjithçka për këtë bisedë. Faleminderit që ishit me ne. Do shikojmë se si do të shkojë natyrisht protesta e opozitës, e cila siç thamë është pasqyruar gjërësisht në ekranin A2 CNN, por më lejoni ta theksoj edhe një herë që televizioni ynë ka raportuar edhe për CNN-in, duke qenë se jemi filiali i CNN-it ndërkombëtar, dhe ka qenë Alba Prifti, gazetarja e CNN-it, e cila ka bërë një pasqyrim dhe një raportim të drejtë për drejtë nga sheshi protestës pra për kanalin prestigjos CNN. Pra ndaj është një arsye që ndjeni krenar për këtë. Atëherë, kjo është gjithkohë ajon për ditën e sotme, zonja Zotrin. Dita Jonë përfundon këtu, nuk përfundojnë këtu lajmet, mbahemi me A2 CNN në vazhdim, do të jetë ditari me Alba Lishanin dhe edhe sot protesta e opozitës do të jetë live në orën 18:30. Shihemi nesër. Mos u largoni nga ekrani A2 CNN. Mirupafshim. Unë jam Aurona Minga. Dhe unë jam Blendi Salej. Për të parë të gjitha videot e emisionit ton, klikoni subscribe. Regjistroni.